Jonë, që ka ndodhë me këto momente, kur jemi të friguar ato që i foljum, jemi të shqetsuar dhe pse ndodhë kjo, do provojna me një pashtangjit të madilit se kjo është të njës. Po më digjoni? Po të ndëgjoni, faleminderit shumë. Edhe tem po vetëm vazhdo, më falë, se une vetëm me... Jo, është fjallë që sot është në nivel tjetër të muhabeteve, pa i në nëqmua s'kën që me gazetarë ose me të njërë që une po maj intervista sot kam terin që më ka përbatit, jep edhe më ka mendime nga nga kjo aspekt që ka unë di, dhe më thonë, me që këgja shumë vite studioj ushqimi si ndikon në trupin, në mendjen, në këtë rast të apërdorëm se mendja është pak subjektive në trurin tonë, edhe do e zgjerojmë këtë temë bashkë nga të interesuar nga pyetjet që i bën. Po, me fjalë tjera mund të bën një pyetje, pardoni, nga aspektit ushqyrit, nga aspektit menduarit, meditimit, nga aspekti e në ushtrimeve, se të gjitha jënë të lidhura në fund me shëndetin, e kur të mi me shëndetin edhe me vendime që i marrëm varët nga gjendja shëndetit që e kemi. Nuk mund këtë një shëndet e ligë, ose të dopt e vendimet noja. Du me tha, kjo ka qenë ai problemi kësaj mjekësisë konvencionale që na ka nda me trurin, por nuk e marrë me shëndetin përgjithësi ose me sistemin që e gjunë trup. Ashtu është, shumë faleminderit e tem. Që ka merë me fizikë, me çdo gjë, është lidhur me çdo gjë. Nuk mund ta përjashtojmë një pjesë, ose një gjendje të përgjithshme që për që në këtë rast shëndet e me marë vendimet meqme ose vendime me perspektivë që të ndihmojmë dhe tjerë. Faleminderit shumë, hetëm një hyrje mjaftë me rëndësi për temën tonë. Unë ju përshëndes edhe këtu nga Zikra, hetemi vetëm një afilaj do më unë nga Shqipëria. Shumë faleminderit për... Unë jam në Shqipërinë, të të përshë detin të jam afer në ju në Shqipërinë. Super, shumë faleminderit e tem për... E ka normali këtë thoni një një dhe në dhe një. Faleminderit e tem që në bashkohen këtë ligjerat dhe besoj që mos tjetë vetëm e para ose fundit me temin në lidhin shumë gjere, ju përshëndes gjithëve në këtë ligjerat. Ne kemi quajtur me temin aplikimi kompetencave të leadershipit, të inteligencës emocionale, por edhe të vëmendjes së ngritur për të menaxhuar krizën e këtij koronavirusit. Ne në këtë small talk për para vetëm biseduam që do të thotë të gjithë që jemi të stresuar. Nuk e di, po më dëgjoni të gjithë? Po. Edhe jeni duke i parë këto slide, se jam duke i bërë të mime. Perfekt. Familia, më bine këtu se më kanë zonë gjithë ekranin, kjo e temi e familia, vonë mi pa ma shkëm. Jo t'i hiqin, lejni herë me tem, momentalisht i kem do slajda e t'i hiqin e kur dushtu. Ok, atër e musë përzije, mo. Sko problem, t'i hiqin kur t'i shefti, veç një momento. E tem Ramadonin unë dëse që gjithë të njëhni, por do të po një tri katerorë, unë e shme folë për hetemin, pika shkurta, hetemi edhe unë dytë jemi t'lindu në Drenic, por as hetemi asun nuk kemi kufi. Do të të kufinin e kemi universin, a e në lidhë, po është një rastësi që kemi linë në Drenic, jem krenar për atë, i kemi morë rrëdhë shkollimet e para aty, dhe gjdo një në drejtimin e vetë. E temi është i diplomuar në kemi, ka specializuar në toksikologji në Zagreb, dhe është një njës jashtëzakonisht i madhë i kemis, por edhe i trupit të njeriut, i shëndetit, me shumë se 30 vjetë, bën studime rrëth të mëllën të ushqimit dhe si të jetojmë shëndetshëm. E temi ka shku në përfazat ndryshme, ka shërby kombi të njërë zakonisht, po të kishu ma shumë e tema, unë besoj që dhe më thonë, cene dhe i kishu ma mirë si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Macedoni, si ku do që të jetë vëtore. Tuhet me e klonu. E temi ka bërë dhe, dhe më thonë, jashtë zakonisht shumë gjera edhe në situatat fështira dhe më mund në Kosovës ku shumë procese kanë shkuat në për shtepin e tina në Ljubljan.
Dhe është një biznismen, domethënë nga bota shqiptare që admirohet në aspektin e biznesit, por në aspektin etik të bërit, të bërit biznes. Është njëri prej të parëve, jo njëri prej të parë, po i pari që e soli meditimin në botën shqiptare si në Shqipëri, si në Kosovë, në Macedoni, me të njëjtin qëllim që truri shqiptarit të ngritet, sepse ne dim sot e kemi edhe temën e trurit, ne dohim edhe temën koqa shumë sot në trum, dhe jam shumë i lumtur që kam ofër, me tim në njëm që dikun 7 vite, dhe në bashkojnë shumë gjera do të posa qerish në bashkojnë shkenca, se në perspektives vetë unë për temit i bend. Unë kom pas nderin që këtë formule në jetem Ramadanit para 2 vite, tani jetem ka qenë para 2 vite një kongresi malë në Abu Dhabi, para 1000 vetëve isha keynote speaker, edhe të gjithë ishim profesor dhe shkencëtar të mjekësisë, të shëndetësisë, unë pruna atë që e temi e ka praktiku në praktik, dhe më thonë do më thonë me një interes jashtë zakonisht e malë të gjithë njerëzve atje, të që ne duhet të jemi krenar me hetemin dhe të shpresojmë që kemi edhe ma shumë, do më thonë hetema, që të kemi ma shumë hetema, sepse vetëm kështu mund të shkon, mund të shkojt për para. Bika shkurta për hetemin për veti, mund njohen ma pak, këdi, unë jam profesor i pedagogjisë mjekësisë, si tash lindë në Granicë, por asë unë nuk kam kufi si kurse hetemi që 25-6 vite kam edhe shtetësinë zvicërone, dhe kam studiune për universitetet ndryshme si në Prishtin, pastaj edhe këtu në Bern, Zvicër, në Chicago, në Illinois, pastaj në Kalifornin, në University of California in Los Angeles, në International Graduate Medical Education Calgary, dhe aty kom bo master dhe doktoratu në Medical Education, pedagogjinë e mjekësisë, por gjatë PhD-s time, gjatë doktoraturës kom investiguar kompetencat e leadershipit dhe që 6 vite kemi themeluar Akademinë e Shkencat Leadershipit në Zvicër që operën në angleze, por kemi filluar fatmesisht edhe diçka në gjuhën Shqipe, të shohë që diçka që në kanë blokuar të vetëm pak të vetëm, si duket ka është viste ngarkuar me shumë njerëse. Nda edhe nuk pëmlem që këto slajdet si pa të më pregaditur aqë mjetë ti qoj më ndej, po vetëm një moment. Okej. Vetëm pak më falni se këto... Më falni, do shta du të kishe qenë më mirë se cili me indonë kruat kur është flet dikush se kryon pak akustik. Respektive. Se cili që flet këto... Po më ndëgjoni? Po. Faleminderit. Vetëm shifet se me këto slajdet është një... okej. I kom hiqur tani ato slajdet, apo si t'ja bëm? I ke akoma. Janë ende po? Janë ende. I shihni po, okej. Jo, unë pishton një tre vetë kështu në... Super, edhe ato. Edhe këto slajdet përbëm me kështu atër, sepse... E blëtën që mundesh. Vetëm pa krasoj Akademi Shkencave të Leadershipit, si që ta është në Cyrin, jemi këtu në këtë World Trade Center, dhe operojmë shumë online, do më thonë me kemë platformat të unë atë ndryshme, po sot për përdorim këtë Zoomin që të do më në gjithë të këtë. Ne operojmë në, do më thonë, në pjesën akademike kemi Certificate of Advanced Studies, Diploma of Advanced Studies, Master of Advanced Studies, Master of Science. Në universitete ofrojmë edhe doktorantur edhe PhD. Jemi shumë të fokusuar në research, në zbulime shkencora rrëth leadershipit, sepse pjesë ka qenë, nuk ka qenë mjaft e investiguar ose temi shumë farë farë dheri me tani. Dhe bëjmë edhe advising, consulting and coaching, shqip, bëjmë konsulta për domenet të ndryshme. Aktivitetet tona e kemë në leadership, si që thashe edhe me parë, në administrimin e biznisit, pastaj në arsimin e lartë, në leadershipin në politikë, në shëndetësi dhe në juridikë. Ne bashkëpunojmë me shumë universitete dhe do më honë edhe institucionet të arsimit lartë,
kemë edhe një seri në Dubai, do më hëmë ofër Dubai të është njëra Salhama që i thunë, është e kemë bërë edhe aty është qendra excellences, një në Zyri, po edhe në Dubai atje, dhe mundohemi që në për tërë botën bëjmë lider më të mirë, lider edhe lider më të mirë, për një botë më të mirë, si temë kështu. Sepse ata na duen, ne edhim që natyrisht që disa lider i kanë disa kompetenca, edhe në të shkojmë me temin e të shqojmë këto edhe më të po vetëm së disa inserte, dhe më thonë të workshopet që i bëjmë, të ka shumë mas të klasë shumë për vetëm, po disa MOU-së që kemi pas në Emiratet këtu, pak kemi qenë edhe në më posën dhe më thonë në përmanit njërshme. Tu ka qenë Ministria e qati regionit, të më thonë Trasalhomës, Ministria Shëndetit në kujtohet, të më thonë mjë mirë që mbytën e përbot përdojnë njërës mësojnë leadership, dhe kërshkak i kom hiu në punës leadershipit që një kodë gjatë, si të ashtë gjatë, studime doktoratu, mu më interesante se qëfar të bej, do më thonë një tim, dhe pas që ishte një bëshlet jashtë zakonisht i malë në leadership. Më falni. Një lutëm. Mund t'i thoni pak pjesë marzve të urë, të fikin mikrofonat e tyre? Po që apelin ju e dhatë, ju lutëm i fikni ata natelat e njëve se ndëgjohemi ma mirë pas taj. Falim dhere shumë. Po me ndëgjoni tani? Po. Okej. Vetëm një hyrje, sepse ju ndodhë interesën për që fa dili dhe kemi merën me leadership, është unë i kom bërë këto studimet e mija si tash leadershipi duke investiguar 6 vendet, do më thonë 3 Gjermanofolse, si Shqipni, Zvicërën, Gjermanin dhe Austrin, pastaj Shtetet Bashkurat Amerikës, Kanadën dhe Britaninë e Madhe, dhe kom bërë edhe, do më thonë, mos kondë një ndryshim mes gjungëve. Kom zedhë këto vende, sepse në Zvicërë natyrisht jetonja, kisha, do më thonë, edhe prevojt studimit në për Amerike dhe në Kanad, po është që t'i bëj, jënë vendet si që dini dhe ju, do më thonë që kanë kontribu në arsim, në shkencë, në industri, ku të mas shumë t'in botë. Kënë kemi ardhur me këto kompetencat e leadershipit, dhe dërë në atë kohë këto nuk kanë qenë të investiguara. Unë i kom bërë leadership kompetencës që i thojnë në medical education, dhe më honë kompetencat e leadershipit në edukime në pedagogjinë e mjekësis, dhe si qifet i kemi berë, e kemi publikuar, dhe më dhe një pjesë të punimit të diplomësime është publikuar në British Medical Journal, që t'jo modest, por është një enda rëgjdo shkenstarit të mjekësis, që ndetsis që t'publikoj këtu. Dhe më dhe t'ash me Roma shkurt për Gjermano dhe Anglofolset, unë kom qeni pari një ideal i rritur në Drenicë në fshat, paktim për para, e di që dhe të jemi dhe në kemi rrujt qingja, por po du vetëm e thonë sepse e temi të nështuat tani që asgja nuk është të pamundur. Unë e jam krenarë, me gojnë plët, jo për mua, po për kompën tim që ne për herë të parë do më thonë Gjermanve dhe Anglofolse, ju kemi dhonë një punim shkencor, aqë kredibil të tëtë, sa që tani është replikuar në të gjitha kontinentet dhe për atë dhe më tojnë që të dhonë legjerata dhe më thonë për vendet të ndryshme si keynote speaker, po këtë do të mbojnë. Do të të dollë këj modeli kompetenca të leadershipit që mbojnë amërin tim, dhe më thonë është, dhe më thonë legjitimi i amërit i patentuar e kutadion, dhe i përmbojnë 5 domene ose 5 fusha, dhe në të gjitha këto fusha jënë futur 63 kompetencat të cilat mund të mësohen. Në rrallë të parë ka ardhur përgjësia sociale, që kërkush nuk do tjetë lider i mirë ose jashtë zakonshëm pa pas një përgjësi sociale, dhe tani që jemi në këto, do më thonë në këtë krize, në shumë rëndësi që këta të ashtu quarë kërët lidere, lidera dhe lider, dhe të regojnë përgjësi jashtë zakonisht të modhe sociale. Unë si shtashe i kumë përmledhur të gjitha të dhenat ku kanë qenë dëkonat e profesorve, kanë qenë shefat e institutëve të ndryshme ku ta djunë, unë vetëm ga unë ashkencëore i kumë përpunu këto informata, kur qësë ku mund t'i manipuloj asë në kundesh natyrisht, por përgjësia sociale nga të gjitha këto 6 shtete që tam që i tregojnë botës e civilizuar, se si është civilizimi, i tregojnë botës, bani si është civilizimi,
Por i tregojnë se çka është edhe shkenca dhe çka është biznesi, çka është leadership e tjera. Në radhë të dytë ka qenë ka ardhë inovacioni ose rrisia, dhe temi e filloj shumë mirë, pa qenë truri, do më thonë edhe individi i vetëdijshëm nuk mund të bëhet as inovacion, ne të shkojmë edhe ma fel në shkencët, ose rrisia, pas të menagjimi dhe vetës, nëse nuk mund të menagjojmë vetën time, nuk mund të jem lidhë për të tjere, menagjimi dhe tyrave të punës dhe orientimi ferë për të gjithë. Dua vetëm më besoj që një kolegi joni Sokol... Sokol, a i aty, apo më dëgjënë? Po, këtu jam, këtu jam. Sokol, lutëm, po ma të regon bjangën që... Sokol Murataj, Sokol Murataj, shumë faleminderit. Pat para tri ka të të edhe hetime, shok i hetimit edhe jam. Para 2-3 diteve pat kolegu në ndëruar Sokol, është një avokat nga Tirana, një intervjit shumë një në Euro News, që thonë po e citoj... Do ka straveca drezar. Që kërkush nuk ka... Kërkush nuk ka berë asgjë nga qeveria Shqipëris, po e njëta është dhe në Kosovë, për njerëzit me të meta të tim... Mendore. Më falë që këtë lutëm... Me aftësit e kufizuar. Me aftësit e kufizuar, më falë Shqipë që... Kisha problem shqip të gjenje tem të mirë po. Njerëzit me aftësit të kufizuar. Kështu që kjo të regohet që përgjësia sociale, pa deshur tani sepse ne do jemi neutral bytin, por mbeso që do të në ndëgjohen edhe njerëz nga politika, unë shof që kam edhe këtu njerëz mjaf nga politika e posh, disa nga to, por që jën lider dhe do bëhen lider edhe ma të mira dhe lider, ka edhe mosh këtu, që ta të regohen këtë përgjësin sociale dhe të tëtë sepse është që tash, gjitha këto vendën e kanë qitë në ratë të parë. Ndaj, kësë Sokoli është vetëm të verë, atë unë edhe shkruva dikun që këta politikë bërësit do të ndishtin një model se si behet përgjësia sociale nga Sokoli. Tane do futëm pak në trun, natyrisht që të temin do të atrasë, në rëndësi është që ne ta njofim vetën tonë, e temi tha shumë mirë, interesën mjaftë neuroshkenca dhe kënë njëro leadership. Dhe më thonë të dhe nga shmatë të reja nga neuroshkenca, sepse leadership ja kanë futë, këtë thonë nga Shqipëria shumë libra e mberë, jënë bome mija libra, nuk i legjëj, dhe më thonë kom e studente këtu të shuara, dhe kom zhjedhë një që ka diska, dhe më thonë nga una të shkencës, po neve me rëndësi është që truri jonë ka një plasticitet jashtëzakonisht të madh, do të thotë ka një ndryshim nëse të thojmë shqip, dhe ai do ndryshohet sot për të gjithë dhe do të thotë do ndryshohet për mua, për mua me këtë ligjërat, po do ndryshohet edhe për hetimit që bëm një interakcion. Do të thotë truri jonë gjithëherë, do më thonë, pas do aktiviteti ndryshon. Dhe shumë rëndësi është që këto, si shifë një këto ndërlidhe të qelizave të trurit, po sinapse që të ndërlidhen sa më shumë natyrisht, ajo është edhe në zonja e dijes pastaj. Për çdo ditë edhe për çdo moment, edhe gjatë sa ligjërate, disa nga këto sinapse që i pom kyreti këtu, do më thonë disa do humbin lidhjen, disa do kryohen të reja natyrisht. Dhe ne kemi ndorë, unë e temin për citoj, po këtë do të tëtë shumë a mirë edhe vetë, që aftësit jënë të, do më thonë, nuk jënë të limituara dhe unë duat jadhon, do më thonë, duat jadhon hetemit fjallën të ashtit. Unë vështë fillova me ketë, do më thonë, në tonë dhe lidhet hetem të synopsave, të qelizave trurore, por edhe këtu që shifet me këtë modelin që, do më thonë, dison nga këtë synopse, në tonë dhe lidhet në qelizat trurit, ndryshojnë, dhe më varet që qka përdojmë na, sepse aftësia potenciale të urit është dhe më thonë palimit. E tem të lutëm, se unë nëzgo të pak, po... Profesor, unë nga aspekti i përjetimit që e bëjnë që nja 30 vite me përjetoj vetën edhe trurin edhe trupin, me meditim kam ca koncepte pak ma ndryshe se kjo mjekësia ose kjo dija konvencionale në përgjithë universitetet që bëjnë. Pytja ime që gjithmonë bëj pytje vetës, kush e ka trurin? A jemi na bi trurin? Kush e ka trupin? Tani unë e kam ebrin hetem, po trupi im edhe
truri im, gjithë këto që pequn trup, ka e posedon dikush. Nga kjo shkenca kuantike, themi, ekziston, që kom shkru edhe në liber, ekziston një fush, e është qujt fusha e unifikuar, që është burim, ose në kontekstin njerëzor, është vedia që e ka krijuë edhe trurin, edhe trupin, e ka krijuë faktikisht gjithçka që ne e shofëm atje që thëmë jashtë. Do me thonë, ne jemi mbi trurin, mbi trupin dhe ne krijojmë, ne kena kriju. Do me thonë, universi pyetja fundamentale së në shkencë, kush kon e ka krijuë? Dhe çka ka ekzistuar kjo që ne e quajmë univers para se të ekziston univers. Prandaj sot unë jam dakord që të flasim për instrument më të rëndësishëm, se unë e quaj trupin një instrument. Ju lutem të ndëgjoni profesor Hetemi. Pastaj mund të bëjmë pyetje, zhvillojmë tema, profesor Fadili foli, po flasun edhe ju bëni pyetje. Ashtu. Do të trurin unë ka ajo çka di unë si instrument që sikur që është temra instrument me trupin tonë, sikur është dora, sikur janë muskujt edhe truri është një instrument që përse se e zhvillojmë arrim shumë më tepër, ose të kundër, nëse nuk e zhvillojmë kena probleme, të themi, është në mod me thë probleme. Po pyetja është, unë gjithmonë prapë për pyetje, po kush është ai që e zhvillon trupin më shumëti, ose trupin, ose shëndetin, ose kush e rrumë ato që thashtë fillim nuk është ndarje, o, ta kam një truë të shëndetshëm e një truë të smun, nuk shko. Do me tha, fundimet e mija, duke studiu ato që thashtë edhe meditimin, edhe fizikën kuantike, edhe trupin veçantisi sistem, është që meditimi është deri tani që ka kundizune, kom studiu dhe kom përjetu, është teknologjia ma e mirë për me zhvillue trurin. Do me thonë, kur thëmë një tru i zhvilluar, është një tru që funksionon ose ato qelizat neuronet, qelizat e trurit, që e një qelizja, ka jënë të lidhura njëra me tjetër, dhe thuhet, një qeliz mund të bënë lidhje 20.000 lidhje tjera. Bravo. Dhe në fakt, po që se është truri i zhvilluar, e thamë që zhvillot me meditim, është më shumë se gjithë yjet e galaksisë që ekzistojnë në univers. Për këtë arsye thuhet që truri nuk ka limit. Limitet janë me çka e zhvillojmë. Faktori tjetër që prapë nuk mundet një nga pa tjetër është ushqimi. Me çka e ushqim trurin? Do të ka shumë prova, shumë eksperimente në për institutë të ndryshme, ma të majë në botë, për meditimit që ka duhet një punime shkencësore që e marrë universitetet më të mëdha e truri të zhvillohet me anë të meditimit. Por, nëse një ushqim me gabimisht ose me një ushqim që unë e quaj budalla, një ushqim inteligjent, truri nuk zhvillohet. Fadili sigurisht e din që sot ushqimi për mua është ushqim jo vetëm për kalori që marrëm, për të lëviz muskuj e të, por është ushqim çdo molekulë e ushqimit që edhe ajo është molekulë, nëse ushqimi inteligjent komunikon me qelizat tona, komunikon faktikisht me gjenet tona dhe gjenet atë softverin që e kena bartë me miliarda vjet e aktivizojnë për të mirë ose për keq. Nëse ushqimi me ushqim inteligjent, ato qelizat që na mbrojnë neve, e në rastin e tillë është një gen që aktivizon anglisht BDNF, që është Brain Derived Neurofaktor, që du me tha rritë mundësin e rritjeve të neuroneve të reja. Pyetja është, po tani për tani mos të zgjati shumë, kush e aktivizon këtë gen që prodhon këtë
krijon neurone të reja. Dhe më thosë, shkenca ka definu duke matë në mënyrë laboratorike, me këtë ushqim, që dojnë të fiqo, po se anë ndeset gjeni që krijon neurone për trurin. Për trurin, dhe më deri 10 vjetë për para është me ndu se nëse lëndojm trurin, ose ke një studje të trurit që janë Alzheimer, Parkinson, demensha, atëre ne do të me lytë ilaç se neuronet nuk përtrihen, nuk lindën. E vërteta është, e që i të shkenca që merët me këtë, është neuroplasticiteti i trurit, nëse një në qenë. E ushqimot në këtë rasta që unë në mënyrë metaforike edhe meditimi, edhe devizjet e ndryshme, yoga, dalja në natyrë, shikimi, panikulizoj vetëm nëse shiqojmë atë ngjyrën e blu ose ngjyrën e gjelbërt, ne krijojmë neuronë, ne shasëm tjetër. Kështu që kjo është tema sot, pse për shembull ne marrëm vendimet e kapshme, prap lidhen me trurin, prap lidhen me një trup të inflamuar ose me qenikat e trupit të inflamuara, prandaj vendimet janë inflamuese ose dështuese ose nuk janë vendime të perspektivës. Prandaj është e lidhur edhe njëna edhe tjetra dhe nuk mund të shajmë njënën me shpjeguar vetëm në një kuveshtrim. Faleminderit shumë ajo çka unë mendoj ja vlen sot edhe me përfundue si gjindmi ne në situata që ma parë si kena kryue ose si kena përjetu si në rastin e koronavirusit edhe qka është kë koronavirusit po të këto ditun po gja jam fokusu një dit edhe këm dalë publikisht me një mendim timin që nuk po navret virusit po të qushyrit. E, do me tha, gjendja shëndetësore, jona, nëse është, jemi me smundje, atër kë virus, veç për katalizonë ose për shpeton vdekje. Të njërë. Ashtu, faleminderit shumë hetem për këtë ndërhyrje. Do shkoj ma nej dhe kom pru këtë slajdin që tha bashkë vëllim në qëtë që të në këtu. Ne dim që hetemi shumë mirë e rumbullakoj dhe të që jo vetëm truri, por edhe kombinimet, po qka edhe më trurit, si shta shumë mirë, kod bej edhe me ndërlidhe natyre në Europë. Profesor, më falë të lutëm, profesor Fadil, më falë të lutëm. E ke aty mundësin për t'ja ndalër mikrofonat atyre tjerve që s'ponalon të qetë me të qetë. Për gjurë, bravo. Për dalja të lutëm, e ke aty mikrofonin talja vgjithve vetëm profesor Ramadanin edhe ty të të gjojtë. Bojme, po unë kom besim shumë në gjënjarin nga ne, unë po boj apel, boj apel të gjitha kolegët dhe kolegët që jënë duke në ndiqër, mund të si shkëtë një me... Në një të një të një të një të një të një të një një vend ku ka pak që të si i lutëm, sepse është më rëndësi që të ndëgjoj njerë i tjetëri, në nuk jam për sankcionët, por ju lutëm shkoni në një vend dikun ku nuk ju pëngon dikush, sepse po ndëgjojmë që po flet dikush ose po shiqon televizor, e ajo natyrisht që na pëngon, hetemi shte duke folër e disa nuk mund të në të ndëgjojnëm e ju lutë se për të arsye, sepse ne po dojmë që shdo kush edhe të bën pyetje që të në ndëgjojnë edhe neve dhe ne ti ndëgjojmë, por kjo është një parakusht që të kemë që të cilë një fut në një dhomë ku besoj që kërkush nuk do me pëngon këtu. Vetëm me talon zërin të mikrofoni, profesor, lutëm. Vetëm me talon zërin të mikrofoni. Faleminderit për në kuptimin e gjithë. Ndane, ju që po ndigjoni mikrofonin për ndryshe e ka zhurmë dhe nuk ka kvalitet. E zhurma është që të trurin e ndëmë të trurin. Absolutisht. Më ndëgjoni tani gjithë? Po. Po më ndëgjoni? Po, disa shkandar. Po, okej. Ne filluam me këtë, ne jemi në një stres situatë si tha dhe hetemi, dhe ne dim që edhe truri jonë, ky sistemi autonomi truri që është i përberë për të fejtë ati, që është të quaj të nervi simpatik dhe parasimpatik, këto jënë do më thonë
nerv autonome, ju thëmë, për arsye sepse punojnë vetë, pa lutë shumë me influencu natyrisht me meditim, si që thahet, jemi në mundojme të jemi në gjendje të qetësisë, kur aktivizohen më shumë atë parasimpatikusin, por të ndesim të ky shtresi që kemi tani me këtë virusin, por edhe shtresin e virusave politik në botën shqiptare, fatkeqësisht edhe pas rrëzimit të komunizmit që 30 vjetë në Shqipëri dhe pas luftës e Kosovës që 21 vjetë në Kosovë. Do më thonë, permanent, fatkeqësisht, populli jonë është në këtë pjesë, do më thonë, fight or flight. Para se me folun, unë duha t'ja dhe hetemit, fjallën hetem, e kemë këtë situatë vla, fight or flight, kur simpatikë. Profesor Fadil, kërkoj ndjesë, se ka shumë zhurmë, me qënë se juve e keni hapur salën, e keni mundësin që t'i bëni mute all gjithë mikrofonat se t'gjohet shumë zhurmë. Po vazhdimisht ne ndalu mikrofonin se e kanë shumë zmadhues. Isak, ndale mikrofonin. Mbase shumica nuk din që ta përdorin, është ky mikrofoni, bëjeni mute. Vetëm klikojeni atë ose ju profesor me çfarë? A ndalë Fadil? Jeni të mbyllni të gjitha. Jo, ana po dëgjojmë. Askem. Kush dikon? Kemë na kono do ne nuk nervikosemi shumë letë hetemi dhunë, po besoj edhe gjithë këtu që e në futur, po më rëndësirë që të ndëgjohen, është hetemi tha për të ujnë, është shumë rëndësi dëgjimi për të morë diqka, do më me posë qëtësi në mediu. Tani unë e unë po shoqë që një qëtësi, po më ndëgjoni? Më ndëgjoni një feedback, hetema po më ndëgjoni? Unë po ndëgjoni, po më ndëgjoni, po më ndëgjoni, po më ndëgjoni, po më kem të kjo pjesa e neve të simpatik, a ju duke parë këtë slajdin të njerën e shtresuar? Unë me që është aktuale edhe kë virusi, e ashtu i qujë, po me që e përmen edhe kone komunizmet dhe këtë kjo që apëndonë në Kosovë, edhe prapo thirrim që asgjë nuk është ndarë, njëna me tjetrën është e lidhur, pyetja ose prej kur kam lexuar për leadership shumë vite më parë, di që kanë ekzistuar gjatë 280 definicione çka është leadership. Edhe sot do fokusohu na ku mendojmë të drejtën në meditim çka është roli liderit, roli esencial i liderit si mas kësaj qka unë mendoj, për ta lidhë prap me virusin, është të influencojmë, të ndikojmë. Dhe me tha, roli me një fjallë, roli lider, pa mërësisht një farë pozicioni, a është pozicion familjar, individual, ose kolektiv, ose kompani, ose nivel shtetëror, është ndikon. Edhe ndikimi do të jetë pozitiv, do të jetë kur themi pozitiv që ndikim të tjerë, të tjerë kanë interes, të kanë interes qetësie, gjithmonë me që merrem me meditim që të krijon lideri me ndikimet që bën me influencën që ka, të krijon paqë, të krijon paqë për ato që ju dhesh në nivel po them të një organizate, në nivel të familjes, në nivel shtetëror. Çdo lider, sot fokusi i më kjo, ky që shkakton prishjen e qetësisë në këto nivele, nuk është duke influencuar mirë, nuk ka ndikim mirë dhe jon pasojat pastaj shumë dimensionale sociale, ekonomike, shëndetësore, e tjera. Tani e kum lidh këtë fjallën influence, qka do të thot influence, du me thot po të analizoni nga, se di është anglisht, po dhe anglisht, ose latinisht, influence, du me thot in, brenda, edhe flu, është grip, është virus, du me thot këta lider, që prishin, që të sijen, jo një farë virusi që e këtë virus që fillon fjalla influence, e është në brendin e tyre. Prandej, nuk mund të presu
nuk presum që liderët kanë influencë për ndikue diçka ato që i përmena paq, e paqa që të sija... E të rrëvajani. Unoni? Tenim do një pytje në hetemin? Vetëm vazhdo hetem, dutëm. Vetëm vazhdo. Vetëm ta kryë mendimin. Du me tha, nëse kanë këtë virus mrenda, në këtë rast po e lidhëm në situata dhe në historitë të ndryshme ku liderët në vend që me krijue paqë, në krijue dhe frika, do më të trurin. Do më tha frika, ato që thash nëse definuëm që është meditimi, është gjendja e mendjes pa mendime, që faktikisht nuk kena koncepte, dhe krijojmë paqë me vetë vetën. Momentin ku krijojmë paqë, qetësi, atëherë truri funksionon, atëherë krijohen ato BDNF, atëherë krijohen neuronet të reja. Dhe çdo në nivel individual, nëse nuk kam paqë me vetë, do të thonë nëse nuk influencon, nuk kam atë virusin mrena, unë ndikoj edhe për tjerë të mirë. Nëse kam këtë virus, atërë që pëqumë influenza, që është grip, edhe sot, këmë thodhe në njësa intervjisë, ta ma shumë kanë vdekë deri me 15 nëndorë prej gripit të zakonshme, për këto që përmendëm, se prej koronavirusit. Bile, tani të gjithë përkrahin këtë ide, që ky virus nuk është aq i rrezikshëm, si që thash më parë, pa e gjithë një trup të lënduar, një trup të smuar. Dhe çdo lider që shqetson në situatën kur e kemi një virus, dhe këtë virusin që e kanë mrena dhe e prishin qetësin, e zvoglojnë imunitetin e atyre që jënë për mi ullheqë, që është në këtë ras popli, po fjasëm, në zvoglimin imunitetit, dhe fjalët e tyre pastaj s'kan kuptim, fjalët e tyre që ne punojmë për popullin nuk janë të akorduar me gjendjen që ekziston. Do më tha, kem atë virusin influenza, që është një virus gripi, dhe kem këtë virusin korona, për cilën sot mund të flasëm e zgjeroj, po gjithmonë duke ju përmbajt kësaj teorisë pëse jemi këtu sot, në aspektin shka ishta është bëjmë, ne si individ dhe këta lider shka ishta është të bëjnë, e se cili lider e ka një detyrë me kontribu për tjerë. Dhe kjo është roli, jo pozicioni, lider që nuk kanë rol, që nuk bëjnë, nuk e kryjnë rolin një artisti, që të knaqet publiki, ai artist është i dobët. Një muzikant që nuk lunë mirë në piano, du më thonë nuk i dinë, nuk i din notat mirë, dhe prandaj edhe lidert, po edhe në nivelin genetik, varet kush po lumë me gjenet tona. A i ushqimi inteligent, a meditimi, a to levizjet, ose yoga, varet kush po lumë me qelizat me gjenet tona. Prandaj këta lider, pa ju përmen emri, ka një rol edhe në kësi situata, që po i qumë situata krize, që në greqisht e mund të zgjerojmë krizë du me tha vendim. Në fjallorin anglisht du me tha krizë fjall, kohë me momente të vështira. Dhe nga aspekti medicional, krizë du me tha kur du të bëjmë kthesa, në pikë kur du të bëjmë kthesa. Dhe po të analizojmë që ka pëndohë sot me këto vendime të këti intensitetit e madhë që kemi edhe koronavirus, pyetja është apo bëjmë vendime të mira për tjerë. Ashtu shumë faleminderit hetem, e ke rumbullaksuar shumë mirë, unë e qita këtë slajdin, po me siguri këtu je referuar, vetëm atë qëfar tha temi edhe nga una fiziologjike e trupit, sepse unë vinë nga shëndetësia, është që tajohen, e temi din këto sanë shumë mirë,
në këto gjendje alarmante që shënë dhe më thonë këta lider, për shambull të ajohen edhe shumë a shumë kortizon, të ajohet shumë a shumë adrenalin, që qënë dhe më thonë trupin në një pozit të luftosh apo të ikësh. Dhe ne dim që kur të bëhet këta jem shumë i madhë i kortizonit, por edhe i adrenalinës, qka bëhet atëherë rrehjet e zemrës, dhe më thonë rritën shumë a shumë, muskuli zemrës, oksigenohet shumë a pak, truri gjithashtu, pastaj problemi është që zorra nuk punën fare, e temi spjegon shumë mirë në teorin e ti, se zorra është një organ jashtë zakonisht i madhë që në ngonë gjallë me bakterit ato këj spjegon shumë mirë, por e ko zorra dhe një funksion jashtë zakonisht sishem në imun, në imunitet. Kështu që hetem nëse do në vlaqko këtu, pashe qita këtë jetërën folje saj për këtë kësaj sistemit parasimpatik që nga duhet me meditim, me ushqim të mirë, me do më thonë duke jo stresuar që të futen organet sa ma mirë në funksion themi kështu dhe të bëhet një balans që ne në mjekësi i thonë do të bëhet një nivelizim, një bara spesh në trupin ku zdo organ dhe lidhët nërme veti dhe punën mirë, një hemostaz të ashtu quajtë. Po, në më falë, shjetë akoma slajde e parë, këni ndru slajdet? Po, është parasimpatiku ta, në ndikimi parasimpatik, ndonë që e keni internetin të nga dalëshem, që shë e keni tjetë? Asun, edhe unë nuk më lëvizë. është duke ngrenë atë ka qikuna, ja po jo? Jo, edhe te kënë është slajde i parë akoma? Po, akademia leadershipit. A e ndoshtë, të unë janë duke shkuar, ndodhë që është disë përgatë të shkimin. Dhe të ma tje është ndë, aha. Nuk e kini parë të gjitha këtu? Jo, asë një slajdë. Vetëm një, a, të shkuar edhe një. Vetëm slajdin fillestarë, profesor, më falë. Jo, ju lutëm, vetëm lemër nëse se të unë për qëtë, unë edhe ataj qëtë qa për hetemin atje po kërë si pas ka parë. A ke parë etëm, apo as tjo? O që vetëm i pari, okej. Jo, unë nuk i kom, e pa, listratat e profesorit i kom t'i gjuhe, edhe paka shumë e kam në kokë. Në temi nga komunë me senioritetet në mjeko. Se ta rritë një spjeguhe, një njërë shkencore duke i në detaljet pjesët trurit, kurse të shkurin ma si tanci, nuk jam specialist i detaljeve, po prapë me që Zirit flas, alo? Po, ndëgjojmë. E tash fatin qendër vëmendjes. E, po që. I qa slajtet krejtë të tëmë. I përmende zorën, trurin. Tani, unë para 3 vite këmë do një intervjist dhe këmë do organi kryesor që nga mandë shëndetshëm, shëndetshën tonë për zora. Këto e këmë marë nga Hipokrati, babaj mjekësisë, mjekësis moderne, 2600 vjetë për para, ku thëtë të gjitha smundjet fillojnë në zorë. Qka du me thë këtu? Tani, para 2-3 vite, ka ndru koncepti shëndetit në këtë mjekësin konvencionale dhe shumë shkenstarë merën me të ashtujtujten mikrobiom, që do thëtë bakterje, virusa, gjallesa në gypin që ne qumë zorë Në lkur, në goj, kena triliona bakterje që mund të mbrojnë edhe në situata dhe ashtu i quajtura të rrezikshme edhe në situatën e këti virusit dhe kjo zorë me këto bakterje, kjo gyp të quajnë, mështë të quajnë Zorë se shqiptarët e kanë pak si një kramë fjallën, se mendojnë që veshtë kur thëmë tru është diçka mirë, truri mund tjetë armiki numër një i njerëse që shpëshie truri i këtyre liderve ose imi ose që nuk funksionon mund tjetë armik të i këti trupit. Por, në basë shkencës, jo në basë hetemit, në barët qëfar bakterje kemi në këtë gypë që për e qunë prapë zorë. Pa një dje që me nga masa, nga volumi, sa ose nga pesha, sa kemë tru, 1200-300 varët për i njëriut, kemi
tru, si mas, si pesh, aq kemi edhe bakterie. Tani këto vite, mështon vite, ne kalum u bë punime shkencore, ku tha që çdo neuron që gjindet në tru, çdo që lis, është e lidhur edhe me neuronin që gjindet në gyp, në zorë. Do me dhonë, njëna me tjetërën komunikojnë. Pytja, shkencore, kush është truri kryesor? A këtë truri këtu që kemë lartë, apo këtë trurin që kemi këtu në mesin, në qendrën, që pequnë qendra trupit në zorë? Përgjigja është e dyja që në të rëndësishme. Tani, me që të gjithë farmacia ku krijon vitamina, ku krijon yndyrna, ku krijon aminacide, se krejt që ka hajmë ne, shkon fungës për thejet në molekula, prej zorës ka lënë gjakë. Dhe këto molekula, nëse zorën e kemë të dëpërtushme, atëherë daljin edhe viruse, edhe bakterje të këshia, edhe ato që nëse gjatë jetës kena marë antibiotik, që do më tha, i kena mynë bakterje të mira, kena marë medikamente që jënë përshkru nga receptat e mjekve, ne kena bët dëmtimin e bakterit dhe kur ushemi gabimisht, zora bëte dëpërtushme, nuk është gyp, po është gyp i hapur, dhe daljen dhe sulmojnë, janë e gjakë, pastaj që lizat ato, policia dhe ushtria me krejtë arsenalin që e ka, që quen që lizat e barda, që në pes forma e mundësim detaljet, ato që lizat të NK, që në që lizat naturale, nature killer, që janë faktim kisht sulmojnë, por që ka ndodhë kur hina në luft, kur kanë hinë luft kjo policie, kjo ushtri, që në këtë ras që lizat e barda, ullet imuniteti me kohë, dhe ky imunitet izvogluar, jemi pastaj të dobësuar për të mbrojt edhe nga këj virusi e koronavirus. Do me thonë, një trup i dobësuar, ose çdo smundje tani spjegohet me një fjalë që quhet inflamacion. Edhe këj inflamacion vjen si dhe këtyre bakterive që kanë shue zorën dhe kanë dalë në gjakë. Dhe jo vetëm ka që ne jemi pastaj të inflamuar dhe inflamacioni shkakton smundjet e trurit që i përmena Alzheimer, Parkinson, harres që unë kam qinda njerës të tri vitet e fundi që i kom këshilluar dhe kom marrë në përfundimet e mija, unë nuk kom pa eksperimente si këto në për Harvard, po duke pas një besim që kom fitu të shqiptar, kanë ardhë njerës me kancere, me diabet, me këto smundje, dhe të gjitha kanë një mbrus për bashkë, prapë keq ushqyri. Dhe nëse ushqemi keq, po edhe lider, tani unë i kam mështë përdoru me emrat i njo me qka ushqehen, dhe nëse ushqehen keq, atëre ljuften e kanë mrenda, imunitetin do, inflamacioni rritur është kaktar i gjitha smundjeve kronike. Pra ndej, këmë tha, këto smundje nuk ekzistojnë dhe trupi e ka një të mirë. Edhe kjo është inteligenca që nga ka falë Zoti, nëse ne bëjmë ndryshime radikale në të ushqyer, atëherë edhe kjo McDonald's, edhe kjo Free Cortex, edhe kjo që Fadili i dim këto shumë bukur, edhe këto ndrojnë. Do me tha, prap, këto signale, që vinë nga zora, po këto signale vinë pëse në prodhu vitamine, aminoacide, e këto mund të azgjerojmë temën sa të dëni, për me të spjegu mekanizmin pëse ndodhë inflamacion një trurit. Në më dha, është prapë i lidhur me të ushqyer, ose prapë është i lidhur me levizje trupore, meditimin, në më dha, të gjithë këto mekanizma në mundsojnë, e mira është që nëse jemi të ashtu qujtur të smut, po që se bëjmë ndryshime me një ushqim inteligent, me këto që i përmenda me meditim, trupi atëherë falenderohet, na shpërblen me shëndet. Do më tha, këto procese janë reversibile, në të kaluarën, unë kam pacienta që këmë përmenda në librin e parë, kur një ku i thotë zotrit e maqit i ke ante gjakut të mbyllar dhe duhet bypass,
unë e mbajta me atë regjimin sa ju ka përmbajt edhe u kthyn këto procese reversibile, do më tha, edhe në të gjaku, që një mjekësi edhe sot me dohet, po që se jënë pyllëra, do të i hapëm mekanikisht, ose me bypass, ose me ato instrumente të doktorve, e vërteta që janë reversibile, si që janë reversibile edhe smundjet e Alzheimer, edhe smundjet e Parkinsonit, kur para 2 vite dul një doktor që prend asdi emrat, nuk i maj men 200 pacienta për her par që edhe me smundjen Alzheimer, që o smundja me keqe që mund të ndodhë njëri ju, kur e hub identiteti njëri, kur nuk e nje as vetën, as tjertë, edhe këto mund të shërohen. Du më tha, roli i të ushqyrit, i mirëmbajtjes së kësaj zore, ka funksion shumë dimensional. Faleminderit shumë. Faleminderit, apo më dëgjoni? Fatim, tani më falni që po të ndërhyjone me që ti je lideri i programi. Ashtë mirë tani në këto 2-3 tema që hapëm t'i lojmë edhe tjerë të bëjnë pyetje ose të flasim. Po ti je shefi, ti mund të vendosh. Absolutisht, absolutisht, atëherë për i hapëm. Mund të jetë një interakcion, biseda, ashtë mund të fletë dhe qëtëm, e falëndet që po me apë ti mund hapësirë me folë. Atëherë, ju lutëm gjithë bëni pyetjet. Përshëndetja, unë kam. Përshëndetja, vetëm falëndet. Përshëndetja, motër. Po, kam një pyetje lidhur me një tumor që kryohet në tru, akromegalia ose akroadenom hipofizare. Edhe njëherë të lutëm se kam një interpret, nuk e ndigjova pyetje. Po, dua dhe me thëmë të di nga ana mjekësore se si kryohet akromegalia ose akroadenom hipofizare, tumor në një pjesë të hipofizis o trurit, dhe që është aktive, dhe me thëmë që prodhon hormon rritës, GF, GH dhe IGF. GH, GH. Jënë dy hormone IGF, insulin growth factor, që stimulon rritje në tumore dhe vetë growth factor dhe është një protein MPG, MPG, që e zvoglion, do më dha, kjo më varët me qka e ushqejmë tumorin. Vazhdo pyetjen. Po, pyetja është në më thënë që a ka një shërim për këtë lojtë të morin, që ose është bërë edhe pjesa e kirurgjisë edhe pjesa e rezatimit? Në raste, edhe tani kur po flasëm disa veta, në raste treja, tre mujë, i kom, tani më zbohet kjo publike se nesër më sulmojnë, ose pse s'po na i përgjigje, se tani nuk jem duke punu, po kam raste X me tumor në tru, X, ku disa më varën nga faza kur kanë arte onë për këshila, më varën nga trajtimi që është për aty në, ta themi, aty në individë, mështë i qujë pacienta, nëse e në trajtu me kemoterapi dhe me rëzatim, e këmë falë, nuk kam qëka ta mbyën, ta më shefi, është shumë ma problem mishëru se në problemi kërë kemoterapia prish që lizat e mira, ndash në tru, ndash në gji, ku do që tjetë ashtu i gjujturit tumor. Do me tha edhe rezatimi njësoj, kam njërës nga Zvistra, nga Amerika, disa kanë shpetu, po thëmë prej kohës kërë unë i këmë trajtu, edhe disa kanë ikë, por shumica që në vinë në kohën kur identifikohet tumori, pambarësisht kua, pambarësisht se është një mekanizm, pyetja është e këmë thonë, po e cekir edhe në këtë rast, që ushqimi që lizës kancerogjene o shqeqeri, jënë karbohidratët. Dë me thonë, për këtë ka marë qmimi Nobel Otto Warburger në vitit 28 ose 30, ku e qunë që tumore është problem metabolik edhe nuk është problem genetik. Të gjithë njerës, amo dashtri, kam raste pej 12 vjetë fëmi me tumore në vendet të ndryshme të trupit, ose me kancer të themi, se ki disa loj tumore, pytë kërë këmë bisedu me ta, bisedat me mu zgjasin 3 orë,
të gjithë e kum pa, ose konstatimi im absolut është nga të ushqyrit të kesë. Dhe ti e sot edhe në kjo mjekësia konvencionale e prenon që 5% të smundjeve që i posedon njërzore janë përshkak gjeneve. 95% është stili jetës. E në stilin e jetës mështi përseriti të regova. Prandej edhe kjo rasti ju vilë nëse ndërpriten karbohidratet që janë jo vetëm sheqeri barë, që njërës nuk e kuptojnë trupi, ato që ka marrëm si karbohidrat, kalon e glukoza është sheqer për trupin. Dhe ky sheqer për mishku më abetit, ose kjo glukoz është burimi kryesor i qelizës kancerogjene. Nëse qeliza kancerogjene nuk ushqehet, prapo fjalë greke, arrije dejtë apoptozis, që do më tha reprogramon vetën, qeliza kancerogjene për të vrapet vetën. Dhe në momentin kur nuk rion enë të gjakut në mënyrë autonome, qeliza kancerogjene e ka një farë budalaki ose inteligencë, që i kryon antigjakut përmërsisht nga qeliza e mirë për të ushqy vetën. Por nëse nuk e ushqim, e po themi ushqimi kryesorion to karbohidratët, sheqerat, atëherë ajo han vetë vetën me thonë shqim. Për shembull, universi, si mas shkencës newtoniane, ose klasike, është bë, ka fillu nga Big Bang, që do thot zhurmë me madhe, edhe këtu ja kanë fut kot. Çdo gjë që o krijue, duke inkuadrue edhe ne tani, që po, është krijue kur ka qenë qetësi e madhe. Dhe në qetësinë e madhe është dashuri. Do më krijesat mbarët edhe kur kanë po dashuri printon, në çfarë gjendje kanë qenë, mund të jemi me bakterie të mira, mund të jemi me trup zhvilluar, me predispozicione tjera. Prandaj edhe kjo par fizike, klasike, ranuj, se nuk o kryu atë që nga shurma e madhe. Nga dalë të maja kemi probleme. Politikanë të ashtu qujtur kryojnë dalë. Dhe kush kryojnë dalë, e hum qëtësin, na ullë imunitetin dhe na jemi konfuz, dhe ata që nuk dinë, ta themi, fillojnë ju besue. Dhe kjo politikë sot, nuk po flasë për Kosovë e Shqipëri, botërore në tansin e ka nda në pjesë, sikur se me nda universin pjesë, sikur se me nda trurin tim pjesë. Qka bën tumorin trupin e njerit? Si mas vedës dhe si mas saj qka dion, rritja e një pjese në trupin ton e hum kontaktin me tansien, me tërsin e trupit, dhe ajo quhet në këtë parmjekësi tumor. Në veda, thuhet e ka hum memorien humbja e një pjesë të trupit me memorien si tansi është kancer. Prandaj lider të sotshëm e kanë për detyrë, ishtë dashtë me pas për detyrë, dhe roli tyre ato pjesë ti integrojnë e të vëtë my for trupi që quhet popull. Jo ti bojmë pjesë, jo ti bojmë parti, nga latinishta parti dhe më ha pjesë, Një tërsi e kena nda në 100 parë në Kosovë, duke të nja 31 Shqipëris da. Duke nda, për të manipulu ma letë. Se kur jemi të integruar, kur jemi të shëndosh, kur e kemi tërsien, nuk mund të hinë virusi letë. A ba një pytje? Jo një, ty. Falënderit shumë, ju përshëndes gjithë, ju përgëzoj për këtë MS... këtë, si ta quaj, jo, emision. Ligjerat, po ligjerat të mrekullushme, quem Gjafer. Se ky ishte iniciator, ky ishte kreator, une vetëm jam këtu duke i pakto slajtet dhe duke besoj. Se bashku e tem, se bashku. Participimi ju i përkështi me fund. Ky është leadership, se bashku. Ok, atër vazhdoj me pytjen. Apo në dëgjohemi? Po, shumë mirë. Po, shumë mirë. Ju përshëndes nga Norvegjia, quhem Gjafer Ahmetaj. Këtu jam me vite, edhe ju marrë me leadership, si jam lider afër 30 vitesh, mirë me aktivitetet ndryshme. Një pytje që ka mu më ndonë kështu,
në lidhje me ato se shka pëngjon me ne, si shqiptar, kultur. Cilë është aja veqëria e jonë e veçanta, që ne duhet të kuptojmë se duhet të ndryshojmë vetën. Sepse i përtirë me vëmendjet gjitha, e në gjithë se morim një shembol nga gjitha kulturat e ndryshme kudo në botë, njerëz liderët e ndryshme, i japim ushqim të njëjtë, prap ata kanë me fillu, edhe ligjërat të njëjtë, ata kanë me fillu me marrë vendimore të ndryshme, bazuar nga kultura ku ata jetë. E duku bazu ne në atë kulturën tonë, si mbas njërive që unë kam nga ligjëratat e ndryshme, është që dikur rreth 95% veseve tona, dëndimarive tona i marrin veset tona, ato që truri unë i ka parkeru nga trashëgimia kulturore. Disa aftësia për ndryshim është shumë e vogël. Në qofse marrim procesin e ndryshmërisë, si cili shifet, si cila kulturë, si cila shoqëri për me ndalë nga kriza, i duhet ko. Edhe njeriu ta ndryshoj veten duhet ko. Pyetja është kjo. Në qofse është e vërtet nga kjo që unë kam një vëri. Veset tona që po na dominoj kanë ashtë tepër. A është e vërtet se është kjo 97 deri 95, 97% këty në veseve tona i marrin vendimarrjet tona në mënyrën se si ne qeverisim, sepse të gjithë ne e dim çka është mirë, çka është keq, ku kemi titullin lider. Se ne me gabuash lidh. Ju faleminderit. Hetema po shkon ti aun. Si thu ti e shefi, nëse don un tani ti, se un kisha pas dëshirë edhe un edhe ti. Foli pari. Ti të kam fal, hetem. Ti pari unë që e bona të pojtë në cilëm përgatë. Nuk për qashtje e pajtimit, ose mos pajtimit, aj me mu unë me zëtriun, është qashtje që ka po dim, po flasëm sët. Ka mundësi, është një shembul i zhabës në leadership, po që sot do të përmendin. E kanë marë zhabën, e Bretkocën, a? Në drenitit të mëshapë. Në drenitit të mëshapë, po. Ja, Bretkocën dhe kanë fund temperaturat ullë, normalit, du ma jo shumë të në ujë, jo të valjë. Edhe shapa ka hum jetën dhe ka vdekë, që duke ngri temperaturën, a e nuk ka kësye. Du ma thonë, ka ngorë, duke ngri temperatura, se nuk e ka pas atë instiktin, ose dijen, ose përvojen për të kësy. Kure kanë marrë Bretkocën, edhe kanë fut në ujtval, ajo ka shpetue, edhe ka dal, edhe ka shpetue. Kjo është në leadership që në temperaturat ljarta, e njerës më të mësojnë, në ndrime, nëse shkojmë këto si shtatë zotriju, nga Norvegjia, nga veset që i kena krijue dhe të presu ndrime, edhe kjo është e mundur. Dhe kjo ka rryma, sikur që ka partit e ndryshme, sikur që ka drejtimet e ndryshme në ushqim, njëni thotë për në vegetarian, tjetëri për rukështu, tjetëri anë këtë. Dhe me thotë, bota është, kështu si është, endame në pjesë të ndryshme, në partit e ndryshme, në fetë e ndryshme, dhe nëse i takon kësaj feje, ki disa vese, ki disa ceremoni për t'i adaptu dhe për t'i zbatue. Ajo feja tjetër i ka tjerë. Pytja është, kur kanë fillu me na u imponu këto vese, këto tradita, këto kultura, qenja njërzore shumë, si qenje njërzore ka histori, dikun literatur thue 300.000 vje, kjo bast fosileve në Afrikë, e në Maroko, para disa vjetë ka pas punime shkënësore, që qenja njërzore ka njësi njërzore që mendon, me tru, është 300.000 vjetë. Po, ki në literaturë shqijet që ka dhe 2 milionë edhe 3 milionë, nuk është më rëndësisën. Du me dhe, kur ka ndodhë ndrimet e para, të mdhaja thuhet në vetien e njerit, në trurin e njerit, ka ndodhë para 50.000 vite. Tani, 50.000 vite dhe 10.000 vite kur dul agrokultura, kur zhbullu në trithrat, se njerë gjënë ushqynët më të kaluarën me ndyrna, me ushqim, truri o rritë.
Po flasum sot prap për trurin e profesor Fadilit, do më truri ka fillu murri. Filloi kjo koha e agrikulturës që në Egjipt fillu në dritrat, misri, gruri, orizi e tjera, tjera. Truri nuk është rritë më 10.000 vjetë e fundit. Do më dha, nëse marrëm çdo gjë në aspektin molekular, truri varet me çka ushqim. E vërteta kjo, unë e kum provu këto me meditim, me ushqim. Kur ushqim gabimisht, ndodh nga një herë e prishim me qëllim, pa qëllim, unë nuk kam energji, nuk kam entuziazm, ato që në greqisht nuk e kam atë zotin mrena për të dha, për të kontribue. Njerës që ushqehen gabimisht, edhe kjo është vesi gabushum, atëre energjia tyre, niveli energjitikot jetë, kreativiteti që lidhët me trurin është tjetër. Nëse meditojnë, ato që e thamë, jo unë, mija, punime, shkencore në 30 universitetet, matë më e në botë, kanë ba meditimin dikon në tensionin e gjakut, në rahjet e zemrës, në shprehit e gjenëve, në telomerin, që është në ato kromozome tona mas, gjatësia e telomerit, sa kohë jetojmë na, sa gjatë jetojmë, përveç tjerash, varet nga meditimi, varet nga ushqimi. Pavarësisht, kjo është e mira, çfarë vese kena pas dje, sot, po që se marrëm vendime tjera, edhe prap vendime në varet me çka po ushqimi, ja kena meditu, ne absolutisht mund t'i ndrojmë këto vese dhe marrëm vendime, vendime të mira për nivelin biznes, për nivelin shtetëror e tjera. Du me thonë, kjo është ka di, unë këto e kumë provu në kompanin time, si lideri kompanis time. Edhe meditimin, edhe ushqimin që sa vite, edhe kumë provu e të njerë që kanë ardhë me smundje kronike, ato që jetash me diabet, me smundje kardiovaskulare, jetojnë sot, e besoj disa jonë këtu prezent, si Sokoli, jonë sot me shëndet, pse i ka ndru veset, ose ne i qumë shprehin. Shprehit e gjeneve ndrojnë, nuk ndrojnë gjenet zotri, ato që dikush na i ka dha, a na i ka dha baba, nana, e dijet, historia e gjeneve, ne nuk mund t'i ndrojmë gjenet, po shprehit e gjeneve i ndrojnë varsisht nga stili jetës. Dhe varsisht nga kjo, atëre krijojnë mendime tjera, vendime tjera, atëre mund quhet sukses, nëse është suksesi si definicion me arritje qëllime të larta, por jo vetëm për vetën, por edhe për tjerë. Do më dhe, jonë të lidhura. Prandej, unë i takoj kësaj kategorie, çdo gjë në univers ndron. Edhe unë, ai trupi im, i vitit kaluar, nuk ekziston më në nivel qelizor, jo ndrue. Kjo është në natyren që na ka dhënë Zoti, universi, gjithësia, ligjet e natyres. Prandej, nuk mund të fajsojmë gjenet tona, edhe t'jemi viktim e shprehive tona, e vesev tona, problemi është në vendimet që i marrum, ne për të ndruga. Vetëmja gjo e natyrshme dhe konstante, nuk është veç graviteti, është ndrimi. A dojmë ndruge, dhe problemi numër një në Balkan, unë mendoj në nivelin prapë, me që sot e këra përzime leadership, është mos ndrimi. Ja këna dho fjallën e nverit, besën 50 vjetë, atër në Jugoslavi Titos, edhe ne një këna qenë friguar për ndrua. Friga për ndrua është reale. E këto kjo është nau ka imponue. Nau ka imponu nga feja, nau ka imponu nga partia, dhe është jemi qenje e friguar. Tash për na frigon prap politika për koronavirusit. E koronavirusit ato që e këmë falë shumë intervista tani, nuk është atë që i rrezikshëm, është i rrezikshëm vetëm për trupa që jënë të dopsuar, ose të smuar. Faleminderit të tem. Faleminderit të tem, zëtri... Faleminderit shumë, është pajtuam plëtsisht me ty. Unë vetëm dha shkoj nga una nërëshkencore se sa vështirë është të ndronë shprehit, se e temi shumë bukur i shpjegoj gjitha. Do konverse disha që do vjen një pytje ndo sot dhe kisha pa kreativ, këto shprehit e vjetra, shprehit e vjetra të impronuara, e temi shumë mirë i spjegoj edhe ju vetë, zëtri Gjaferi, Ahmeti, më falë.
Jon, do më thonë, si ta marrësh një shembull në këto, në një autostradë të Dubajt ose të Los Angelesit, që aty ku po, do më thonë, ka tetë copa një kafshe. Do më thonë, aq është në, aq janë rrugët nervore, do më thonë, trunin tunë, sa që shkom për para. Bëhet një shprehi, ne duhet dojmë që të mësojmë, do më thonë, të hiqet nga shema X. Për Facebookun, për radialin e Facebookut, o bën një neuron dikun që e la Harvardin, do të thëtë. Dhe është sot njërin maj paskrim bo që e tharëtimi. Pro do të thëtë nga una... Bill Gates e ka një Harvardin, ju ka do ku mbje kohën. Ju ka bo do në kohë, super ekipo. Ju ka ndez një neuron, edhe neve duhet da ndezet një neuron. E neuroni është problem ndezet vetëm një se po ma përpore, edhe është një vijë e holë, do më thonë që shkojnë prej një që vizë e në tjetër nervore. Dhe duhet kemi shumë, si të themi, edhe kemi shumë durim, do më thonë dheri sa të bëmët një rrugë e vogën, një rrugë e live që i thujmë na, do më thonë, në Shqiprin veriore, e pas taj të bëhet një rrugicë, e pas taj një autostradë. Pro shprehit e vjetra, për ato është edhe disa që arrin shprehit e recepturës të etem Ramadanit, ata kategorikisht ndërrojnë, do më thonë, edhe të ushqyërit, ne thujmë ne, po ndërrojnë, do më thonë, edhe shprehit, e gjeneve, në rëmat, ashtë qarë shkon shprejte, du më thosë soferin që e kemi në qëllit. Ashtu, e po kjo është, e këtu është problemi maj madhë, atem do më thonë përgjësi edhe gjitha kolegët kolegëtu, që neve na duhet vetëdijësisht, do më thonë leadershipi ose inteligenca emocionale, strategia janë të mësuara, po është puna edhe pyetja edhe ime është, se sa dojmë ne të mësojmë, dhe sa dojmë ne që se truri jonë, tash vetëm futëm edhe pak njëtë, truri jonë do në gjdo herë të kemi në siguri. Dhe problemi është sa shumë në dhënë siguri neve, lideret tonë që e përmendi hetemi ma para, dhe të truri jonë me të vërtet dënë siguri. Dhe problemi është, potenciali është që zdo njërë nga ne mund bënim së kur se ndodhë edhe e si a i Facebookut, sepse potenciali është univers. Ne morrim këto informacionet nga dhe më thonë nga natyra, nga mesi ku jetojmë, me shqisa tona, me sy, me vesh, me nuhatje, me prekje, ku ta dion, dhe pjesa dërmuse e tyre, por natyrisht vinë edhe se ceku e temi kjo hemostaza, dhe më thonë regullimi trupit, vinë edhe informata mjaft nga ekstremitetet e poshme të trupit, dhe vinë, dhe më thonë, në trunë. Gjitha të bohen në sistemin limbik këtu, dhe tëtë në sistemin emocional. Nëse ne morëm një krahasim, dhe më thonë, të trurit tonë, sa mos biologjike e trurit është pjesa emocionale, është sikur se një rrugë e qumshtit, dhe kjo pjesa prefrontale, kjo pjesa që i thonë për racionalitet, bënë racional, është shumë e holë. Dhe më thonë, dikun me milimetra ka një herë shifet, dhe më mund të matët, është, dhe më thonë, si një meter, si them një meter kubë. Dheri me tani, që farë bë në përshkolla, dhe më thonë, klasike, edhe në këto përëndimit, unë jam Zvicër të qenë ke Norvegji, dhe më unë jam bandet ma zhvilluara, bëhet nuk punohet me trunë, se si punon fiziologjia trurit, edhe që kemi tani me, dhe më unë zhvillimin e teknologjisë informatike, me kompjuter tomografi, me skener të ndryshme, ne mund të shofim në situatat të ndryshme kundeze cele pjesë trurit, për shumë, ku po qarkullon ma shumë gjak, ku po shko ma shumë oksigen, cila po aktivizohet. Kështu që është anashkaluar jashtëzakonisht shumë pjesa emocionale që është qenësore, sepse emocionet janë është biologji, është fiziologji, dhe ne dim që në këtë pjesë, po sa qërish në këtë pjesë, ne kemi shumë neurotransmitter, ose hormonet e cilat janë shumë të rëndësishme edhe për sjellje tona, por edhe si ne ndihemi, a ndihemi të gëzuar, a ndihemi të hedhëruar, tani është pytja, do më honë që e thëtë ju, dhe spikohë më atëj, dhe lidhe me këta me lideret tonë. Se neve na duen lider, do më honë që na sigurojnë. Lideret dhe ta kënë një kompetencë është prinderore. Do të thëtë, ty nëse ne si babë, si nonë, nëse një thmi nuk bënë qka dënë ti, nuk studion qka dënë ti, ose nuk i merë notat të mira, do të hodhesh nga shtëpia? Nuk do të hodhesh. Do të duesh kish dërim. Pra ndaj, ne ju epun këtyne liderve gjithat mirë, ati qesëm në për televizorë, sepse po për seresioner, kolegu në Sokoli, shumë mirë, cekë në intervjisën e ti tha, ju thaj anashkaloni, asë një njeri përfaqësuesit e njerëzve
në disa, do më thonë, fizike, me ndonjë pasoj fizike, ose mendore, nuk i morën që, do më thonë, të shef televizori, dikun, do më thonë, që çfarë vështirësi, që çfarë probleme shkan. Neve na dolin kryeministri, as do të përmendje emra ose president, tërë botës, se unë shumë pak merrem me këta tonë, do më thonë, Shqipërinë e në Kosovë, se e kam po pshesh ashtu e kështu në të nëndë, po edhe këta tjetë, do më thonë, nga Zvicra, Gjermania, kjo Suedia, do më thonë, është bërë edhe loj me këtë koronavirusin, për shembull. Ku mund është ti në Suedi që kam shumë respekt ma për popullin suedez, që të manipulosh, ose që të urosh, kur e din, do më thonë, se vetë izolimin në këtë ku, do më thonë, e stopon këtë transformimin e kësaj të smundje, për shembull. Ose në Zvicër, në shtetin tim, ku ekspertet më të mirë, do më thonë, nuk ishin involvuar, nga ETH Zyriu ose Lozana, për shembull. Këto janë ignoranca të do të ashtu quajtë liderun në për disa intervista kam thonë që lideret jo kompetent, do më thonë të dobet jo kompetent, se e temi shumë mirë të seku, nëse ki vetëm një poziti, nuk je lider, ata kam thonë një poziti, po ti du është ish kompetencat e leadershipit. Do të lideret të dobet, ose lideret jo kompetent, temi kështu, janë unë kom thonë edhe mund është fështirë të masëm, po të paktën 10.000 herë ma të rëzikshëm për qenja njerëzore, për neve njerëzit, se sa kjo virus i tani. Tani të këthejemi të se qëfar bëhet në botën shqiptare, sepse aty ishte fjalla. Në botën shqiptare, unë kur i shof ndonje në parlament se si flitet, gjdo sen flitet vetëm në këtë pjesën emocionale këtu. Kur dikush pisket, më po më vjeket që po flasë me zotë lartë vetëm të ndëgjani, apo më ndëgjani, se muna me ujë. Po, ujë pak. Do më thonë, kur njerëzit, kur kjo amigdala, kjo pjesa që kam betur, jo e reformuar fare, e teni shumë i reciku, truri që një kod gjatë kam betë, jo qatë shumë i reformuar, po posa që reshtë kjo pjesa... Do është taj truri para 300.000 vjetë, ajo pjesa, që është ikë, ose lufto. Sot, në Balkan, pjesa me zhvilluar, është kjo, e kjo pak punon, edhe të gjitha veprime në Balkan, po të merren, anë Shqipëria këto, nëse analizohet, po them 50 vjetë e fundis, po shkojmë përpara, janë o luftë o burra, me njëni tjetrin, e luftën e kanë mrena, o ikum. Edhe në Kosovë, qka kena pas zgjidhje, o me ikun a ka sulmu Miloshi, o kena luftue. Sot, për fatin, falë, profesor, që ndërhyra, vetëm me plëcu, sot në parlamentin e Kosovës, në parlamentin e Shqipërisë, po të ndigjoni ata zotrit e kështë përdorin atë pozicion që a ka falë dikush tjetër, nuk e kanë fitue, se pozicioni politik është të besim që dikush ta ka dha me full në emrin e tina. Dhe kështë përdoret, duke jonë me shku në kahjen e bashkimit dhe unifikimit, e sidomos në momente kriza të që thash nga greqishtja është vendim për të ndru kahje, jo për të shu e zjarin me benzin, atëherë pyetja është pse po ndodhë. Pyetja është se këto qendra i kanë të zhvillura, e jonë shumë të stërvjetruar dhe kjo pjesa kreative e vendimit noja, është që gjithmonë mendimin e kësaj fotografie të faleminderit profesorun po flasë. Faleminderit shumë, hetëm shumë mire e këtë thëmë. Këto, si sa dhe temi, kur këto të gjitha vendimarit marrën e këtë pjesën, do më thonë, kur është hiperaktivizuar kjo amigdala që të... Bravo, hiperaktivizuar. Ne i thojmi që është rëmbyer i tërë truri, do të thëtë kjo pjesa që vogël, e ka rëmbyer të tërë trurin, në anglisht i thëmë hijacking, dhe të të ka rëmbyer. Dhe asë një informacion nga unë fiziologjikë... Shka po bënë, hijack proteinën, softverin, që li, për ndryshë nuk mund tjeto. Ashtu. Këtu problemi është pastaj që, si që të dhe temi, nuk shpunohet me kreativitet me këtë pjesën, do më thonë, ekzekutivit, por gjithë se mbehet në emocionet. Unë e kom shkruar një artikull në gjuhën shqipe para disa muajsh, i vetëmi, do më honë si pas me e dhe nëroshkencës, do më honë unë i bazuar nëroshkencë, unë shëf të armën e shqiptarve që të punojnë në rritjen e vedjesimin, në rritjen e inteligencës emocionale, e ne kemë në tashtua ta stër lavdërej e temin, po njerëzit, do më honë, që kanë të zhvilluar pjesën prefrontali shohen gjerët edhe në të ardhmen, do të thëtë. Ajë meditimi që ka prunë kjo, do të thëtë, ne kemi mjaftë
rezultate shkencore që ne mund ta mosim. Ne shohim se kjo pjesë rritet, domethënë kreativiteti dhe vendimarrja racionale, por edhe bëhen edhe neurotransmitter të cilët domethënë inhibojnë ose zvoglojnë hiperaktivimin e kësaj amigdales që është në një hiperaktivitet ose në një stres permanent. Do thotë ne në kompjuter tomografi dhe në skene shohim se kjo pjesë dhe ata njerëz të cilët kanë medituar, domethënë është një intervenim disa javësh ose disa muajsh e shef, se më në matë me milimetra, ose dhe ma saktësisht, që është bërë një zvoglim i saj dhe o rrit pjesa racionale. E kjo na duhet neve. Vetëm të ashtojmë atë qëfar ta e temi. Sisteme balkanike, ne deri tani nuk jem desht të krahasohemi me të tjiret, jemi desht bëm pak si ma, do më thonë, më ndryshe, sepse i kemi armiq, bëm babadem, apo bat për ajo problematika, është e një, ti ki liderët me filozofi e ndryshkur balkanike, fatkesisht edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, që nuk jalshojnë dhe një udh njerëzve, do më thonë, që ka morë një prevojnë dhe diaspora në 20-30 vjetë, që do më thonë, që mund t'ju ndihmojnë, por nuk i shonë që të ndihmojnë nga dituria, dhe qëfar është, do më thonë, e përbashkët, të gjithë të lider është dramaturgia, do më thonë, e bojnë një dram, do të thëtë, dhe gjithë të shtim edhe e kremtojnë. Ne mendonim se këtë e të në slavet, por po të shmojnë si në Republikën e Shqipërisë, si në Republikën e Kosovës e njëta. Me të bijun, kur t'ja epsht i popullit të në që shkartje me një premtim që po bënd ndryshim, që është mendonim edhe në kohën e fundit, ti duesh ta kesh një inteligencë emocionale lartë, duesh ti involvosh njerëz që të ndihmojnë, njerëz që din nga shkenca dhe din diçka që të ndihmojnë, jo të futesh të në kohën dhe një laperin fan shpreje, ose dikon aty si kur njerëz naiv, ose njerëz të pa dikë fare të qilojnë dhe të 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 Kemi një zhurë më brapa shumë. Po, ju lutëm ti në dalë në ato se do shkoj edhe me atë. Kjo ishte pra të ajo pytja, po tha shkoj edhe në ketë. A të të rekodhe ti kushtu nuk kërvish një pytje, ti më një pytje. Po, që ta shdoj hiqë i ketë që të shofim të gjithë. Ne të shumë nga pytje të në Fadili. Po, ju lutëm që kemi kaluar në që një orë gjysë jemi, por do e vazhdojmë sot një maraton, mas e kemi edhe atemi, të ju lutëm pytje tjera. Dikush është të bërë zhurëm shumë, me duhet të dojë sa të bërë. A mund një pjetje, shumë? Po, ju lutëm, kush jeni? Shep, më nëmë shep. Me pasit tjeti, unës kisha fërë. Profesor, përshëndes, ju përshëndes. Ju lutëm tërë që për takoj në këto. Po, ashtu, më vjen shumë mirë të të ndëgjoj nga ki këndë pështrim. Së pari e përshëndes profesor Padil Qitakun që e mundësoj që ne të takohemi dhe të ndëgjojmë njëri tjetrin kështu. Dhe po ashtu profesor Ramadani, miku im, shoku im, një njeri mrekullueshëm dhe njeriu për të cilin unë gjithmonë them se i vetmi shqiptar i cili kur flet për meditimin e din se për çka flet dhe kjo më knaq zemrën mua. Ti më ke kompleksue. Profesor, të dëshiroj të gjitha të mirat. Faleminderit, çfarë? Dhe uroj që të jeni të gjithë mirë dhe shëndosh, të gjithë ju që na ndëgjoni. Ajo që dua të them shkurtimisht dhe në lidhje me to, po ashtu do të parashtroj edhe një pyetje për profesor Ramadanin, është se ne natyrisht jetojmë në një kohë ku nga njëra anë vetbesimi ka një deficit shumë të madh. Kurse nga anë tjetër po ashtu edhe besimi në institucione si dhe në leadership. Pasi që rezultatet janë ashtu si që janë dhe si që arim ne të i perceptojmë nga mediumet si dhe nga jeta reale. Por, unë si spiritualist dhe si mësuës si meditimit, po ashtu edhe si lider në biznesin tem, në çështjet e mia, unë kam kujdes nga jo se mos krijohet në vazhdim të kohës një dimenzion kur ne vazhdimisht do të tregojmë pakënaqësi ndaj udhëheqësve, ndaj leadershipit dhe duke haruar atë se ne jemi qenje që krijojmë nga brenda jashtë. Dhe nëse do të krijojmë një kulturë dhe një mentalitet që gjithmonë të kërkojmë përgjegjësitë të tjerët,
pa mos e ndryshuar brendin ton, unë besoj se nuk do të arrijm asnjëherë një zgjedhje adekuate e cila do të jetë afatgjate dhe do të sjellë rezultate të tjera. Për ta kompletuar, nëse ne do të vazhdojmë edhe më tej me të njëjtën formë të menduarit, me të njëjtën formë të ndjesisë dhe me të njëjtën formë të vepruarit, ne nuk do të kemi asnjëherë një realitet tjetër. Gjithmonë ajo që do të duket si një ardhmë e re do të jetë në fakt një përsëritje e re e së kaluarës, gjë e cila fatkeqësisht na dëshmohet neve në historinë tonë. Do doja që tani ta parashtroj edhe pjesën. Moment, fol veç për hapi derën. Okej, profesor. Mund se u pandajone e rapid. Po mirë, domethënë në këtë kontekst do dëshiroja po ashtu edhe ta parashtroj pjesën, duke u bazuar në atë se një njeri. Se vajza ime veç për të ngrihem kom. Atë ashtu duhet, profesor. Na. Përveç asaj që njeriu që është lider dhe ka marrë përgjegjësi në leadership që të udhëheq pa marrë parasysh të çfarë do të jetë ajo, një subjekt shoqëror politik, një institucion, shtet apo një ndërmarrje, ai përveç asaj që duhet të jetë vetë inteligjent, ai patjetër duhet të tregojë edhe aftësinë për ta menaxhuar inteligjencën e të tjerëve. Për arsye se në leadership askush nuk dëshiron të ndjehet i përçmuar, askush nuk dëshiron të ndjehet i trajtuar i klasës së dytë. Askush nuk dëshiron të ndjehet me më pak vlerë. Dhe tani pyetja e madhe, si dhe sfida e madhe është sa do të arrijë në të ardhmen një lider që të ngjallë ndjesinë e të qenurit i nevojshëm, e të qenurit i duhur në momentin e caktuar dhe po ashtu i të qenurit pjesë e një tërësie e cila gjithmonë sinon konstruktivitetit. Pyetja ime për profesor Ramadanin është, profesor, sa e madhe është shpresat e ti miku im që ne duke e kultivuar dhe duke e fuqizuar një spiritualitet me kualitetin e duhur, kompatibël për këtë kohë, do të kalojmë këtë barierë që të filloj transformimin nga brenda, pastaj edhe jashtë. Pasi që unë mendoj, besoj se të kam edhe ty të njëjtit mendim në këtë aspekt, nëse nuk arrim të transformojmë brendin tonë, neve do të na përsëritet historia në mënyrë të vazhdueshme. Fjalia e fundit tonë në kontekst me pyetjen, të jam po ashtu shumë mirë njohës, profesor, që jenë nga njerëzit që sjellë energjinë e duhur për të krijuar një paradigmë e re e realitetit tonë, për të cilën kemi nevojë, jo vetëm në moment tani, po edhe të gjithë gjeneratat që vinë pas neve. Profesor, çka mendon, sa vështirë do ta kemi ta krijojmë një paradigmë të re për gjeneratat e reja? Do lidhe me faleminderit, mas pari gati krejt e the, unë është përseriti. E di se ti e shumë për thonë, profesor. D'akord, edhe që shumë rralë bin d'akord me gjithë dokon, por ne që meditojmë, i kemë frekvenca të atë dikun. Tani, për të bërë ndryme, po lidhe me atë zotriun e Norvegjisë që ta shumë shtirë, unë e ti, e besoj edhe ata gjithë ata që meditojnë, është ndrim mbrenda, nuk o ndrimi jashtë. Max Planck, themeljusi ose truri ma brillant, Einsteini apo ai që ka themelju fizikën kuantike, ka tho ajo që ne shofum jashtë, është varësisht nga pyetje që i bëjmë ne. Do me tho dhe natyra që i ekspozohet si deti tani në këtë rast, nuk është deti, ne e krijojmë. Ato pahin mekanizm mësja vlodh dhe kokën, pa transformimet të mbrenshme nuk ka transformim të jashtëm. Dhe të ndajmë këtë që ka po flasëm sot. Liderët se sot shumë mund të kenë një arsye se në produkt i mesatarës se vedis se poplit që i takojnë. Dhe me dhe ne jemë pjellë atyre. Shkalla e vedis ose mesatarja e vedis se poplit ajo në shqiptar, ajo në amerikan, e kanë liderin ashtu si janë mesatarja. Tani, të lumë për sot, të lumë për këtë. Tani, më të përgjigjë në pytjen të ndë, në këta lider, unë, për, kur kanë qenë zyren të mija, i kum shtije, sa kum arrit të meditojnë, lider së e sot. Kum fol për meditimin gjatë kohës luftës, do më dhe jam, kam një drejt morale e
se ju kumë thonë meditoni, kjo mendje e luftës, që është ik, luftojmë me armikun, një dit nuk na duhet. Dhe sot po balafaqohëm me ato që apo flasëm tani. Unë kërkon nuk kam armiq, se besojnë nga gjatë ditës mund krijoj comin, pastaj meditoj dhe gjithë jo njësoj. Pytja edhe kjo ligjerat, tu i falenderu profesor Fadilit, është në kontekst të kësaj, me gjithë shqiptar, po flasëm se cili për veti, shqiptart modelin nga këto pytje, nga këto muhabete që përbëjmë, cila është teknologjia me shpejt që ne të ndrojmë, se kështu nuk jemi të knaqër, nga aspekti kolektiv po flasëm, nuk jemi të knaqër se kemi pak, nuk jemi të knaqër se kemi lumturi pak, nuk kemi të knaqër se kemi lek pak, e tjera e re, e kështu mund të numrojmë pak kufi. Dume dhe, unë 100% jam të akord me ty që çdo ndrim me që ne jem krijuesi, ato që thash ne jem bi trurin ton, ne jem ata që e kem trurin, dhe e kum thonë në librin e parë, që ti e ke thonë ato e kum digjue publikisht, ne jem ajo vedia universale ose transcendentale që arrijet me meditim të krijojmë ashtu si dash të krijojmë. Këto trurë, këtë tru, imi tash me futje dhe vetën, i pa medituar, dhe truri kolektivi shqiptarve, përshkak historisë, nuk me gjejmë fajtorin, historia 2000 vjetë i këndigju shqiptarë, turqe tjerë e tjerë, na kanë friguar, nuk kemi pas kohë me meditu, kena pas halle eksistenciale, dhe ne pa mundësin që dikush e kena pas fejnë, fejnë që kanë thonë Allah e kërë, ose a i shkon kish, ose në gjami, po edhe kjo u bastardhue, nuk akceptue, nuk u përdor për të zbut trurin e njerit, edhe feja dul që është luft, mes asaj feje dhe kësaj feje. Për këtë arsye, meditimi nuk është fejnë, nuk o dogë, është nuk o filozofi, është gjendja e mendjes pa koncepte, feje, pa i taku askuj, i takojmë asaj që jem burim që na ka bërë të vedishëm. Dhe nëse në shkolla tona, në familje tonë, predikojmë ato që ka ti flet për çdo dit, unë shumë marral, po kum investue, kum shtru liber për këtë, unë mendoj që ndrimi do bërë, ndrimi paradigmav se ne do filloj me një vetën. Dhe ne veda është një thanje, me njof një gjë, të gjitha jënë të njohura. Du me dho, e ajo me njof vetë. Lider të sotëshëm, s'ka lidhe ku janë, në Kosovë, anë Amerikë, të gjithë kanë me njof tjetërin, me njof të atë partin tjetër, me njof të atë konkurentin tjetër, dhe provojnë mendimin nga niveli i stresit, nga niveli frigës, dhe këtë frigë e kanë përdor dikun ma shumë nga keshpërdorimet që i kanë do. Nga ato keshpërdorim është e ma shpozitën e si e kompetent, që përdo të profesor Fadili. Ta kesh një kom, kjo karika ime, ku jom ta shiko katra. Ata mund ta ke një ose dy. E qëla të ato kom që ta lider po ecin, po qalojnë, po bimë, po ndrojnë, po kryojnë stresin kolektiv, është që kanë dëshirë të jenë lider, ta mojnë pozitën me çdo kusht. Nga friga se nëse humbi pozitën e humbi çka kam. Nuk identifikohet me jam. Lidert high level, ata që kanë vedije të lartë, ata nuk frigojnë dhe ne jemi dëshmitar të gjallë në Zvicër. Kërkush se din kush është lideri në Zvicër. Se janë roli liderit përveç asaj që tash me infektue, që për kështë përdorin tash është me bëhe atë përcjellësin, followers, me bëhe lider. Kur ta arrim këtë shkallë të vedijes, që lideri që vjen e ka përcjellim, të krijon lider më të mirë se që është vetë, atëherë edhe nuk i shohëm të lider. Po faleminderit shumë, diçka po na flasin, e po krijojnë stres. Çka flasin sot lider? Flasin për paqë, për meditim, apo flasin
mendime konkuruese që fillon me kë janë kancerogjene. Si të kritikosh edhe në kohën e virusit, po i kemi hallin e virusit, ti ndigjoj që ka flasin Kosovë. Njeni është i mirë, tjetri keq. Unë jam i mirë, a i keq. Dhe nuk e di një, e ti e din, shumë mirë, se çdo gjë që flasum, flasum për vetveten. Nuk ka është burimi fjalëve të mia. Nga këtu. Prandej, ne edhe sot, të falenderoj profesorit, ne po flasum që meditim, na duhet një mendje medituese, një vedije transcendentale, ku prodhojmë mendime tjera, ato bëhen fjalë tjera, ato bëhen aksione tjera, ato bëhen shprehje e Zotrit, pi qumë vese tjera, dhe këto vese, këto shprehje determinojmë ku po shkojmë na. Nuk bëm të bëjmë lider sa kohë dorim në pozita. Pytja kryesore sot të liderve në Balkan bëhet sa kohë do qëndroj dhe do përdori çdo instrument, çdo propagandë, çdo mjet që ta maj këtë karik, se e kanë identifiku veten me kush jam. Kjo fizik, njutnjane, materiale, materje, nuk ekziston. Ekziston si koncept mendje, ekziston burimi i vetëm ekzistus, është që ajo krijon edhe materjen, edhe universin, edhe trupin. Dhe këtë du ta përjetojnë për ditë. Kur ta arrim të përjetojmë kush jemi, atëherë ne nuk qojmë kokë edhe nuk kemë frikë me humbë pozicionin që kemi, anën materiale që kemi, se jemi identifiku me diçka që është për herë, për e përjetshme. Dhe ato mund ta quajmë shpirt, mund ta quajmë vedije transcendentale. Dhe roli im edhe juaj edhe i profesorit, po edhe këtyre që sot kanë ardhur me na ndihmuar se ne s'kishim shumë me pas është të krijojmë një mas kritike të paradigmave treja. Por, unë e ti dhe Fadili, edhe sigurisht ka edhe këtu në mesin ton, njerë që me antë meditimin, krijojmë pashme vete, njohëm veten dhe nuk urrejmë kërkon, dhe nuk po e kritikojmë. Ne po japëm mendime pa provu edhe kem këtë drejt pa provu t'ja u marrën pozitën, se nuk jena në mendime konkuruse që on po flasë kështu, jemi nga ratë partije dhe do t'ja marrë pozicionin filanit ose fistekit. Ne po flasëm që këta lider, sot, mirët që ne i kena bë, besimi jonë, e tani a kena gabu ajato, nuk do flasëm sot, të bëjnë ndryme, dhe nëse nuk flasëm për ndryme, atër kush do t'i bëjnë to. Ne kemi përgjësi roli intelektualit, është must heshtë. Mas leti unë më mbyllë sytë, edhe këtu detin për para, edhe të heshtëm e të kryojmë qëtësi. Por besoj që roli në intelektualit është reagon. Tani jena në një fazë ato që thash kriz, që në greqisht do më tha vendim, ose kthes, pik me këthyje, ato që ju thatë ndrim paradigmash. Dhe në kriza, ose nga kinezishtja, është opportunity, është shansë me folë, ndoshta mësë me qenë virusi, nuk i shumë folë, du me thonë, nuk do të shqyëm këtë virus vetëm nga aspekti, ta themi, negativ, medicional, sa përgo, ky virus të regoj që s'ka kufi. E këmë thosë, një 5 herë është në për intervista a ime për sëritu, nëse këta lider, potror, të mlej, nuk flasëm në nivellet balkanike, nuk mësojnë, nuk reflektojnë, që jo të flasin kur pëndizët zjarri, jo të flasin kur njerës i kanë minutat ose orë të numruara për apo vdes, ato që da to shqipsi e shkipspiri, të bi or në të bi, të son, por të marrë preventiva për të ndruë sistemin e stilit të jetës, ku foljëm, të fusin shkolla meditimin, të fusin ushqimin e shëndetshëm. Unë e thashtë në këtë intervju e ku kujtua, a ka në gjarje sportive,
e shfrytëzojnë propaganda ushqis, industrisë ushqimore, që i ben një sportist i famshëm, një artist i famshëm, edhe thot, o burra, hani brokuli, po dalin hani qipca, pini Coca-Cola. Edhe këtu du të marrin vendime lider të mlej, që mos të merren me shu zjarin, me fik zjarin, po me preventiv dhe për një mirqenje jetësore. Çka do të thot kjo? Sistemi jonë që qurë një trup ka mundësi të jetojnë 150 vjet, 200 vjet pas mundje, të vdesum shpejt në moshën 150 vjet, jo 10 vjet, 20 vjet e fundit i kalojnë në shtretër. Tani ky virus s'ka pëndohë, vetëm për shpejton vdekjen, kur gjë tjetër, të njerës jonë të smuar. Dhe me lidh me Suedin, Suedia për muë është shembul që po mendohet ndryshe, unë mendoj, edhe që si jam nai ekspert i imunologjisë, po aso di që gabimi numër një, pra po këthejmë të virusi, është bërë që pamvarsisht kush jemi ne, çfarë moshe kemi, kena vepru me një formulë unike. Çka do thotë? Izoloni burra krejt, mos e përhapni, kjo ka mi shkushtue njerëzimit. Fëmijë, dhe mosha re është 0,001%, 0,6% kanë psue, pse kanë sistemi imunitar. Ishdash, kjo është mendimi imi, ishdash që nga aspekti duke pas historinë e virusa tjerë, që fëmijët i lejojmë shkollë, të infektohen dhe nuk kanë asnjë psim, unë e kum pas këtë virus, e kum thonë për intervista dhe nina, dhe nuk e na psuë, kom kalua se kum ditë, pastaj e kum marrë vesh pse e kum pas, dhe të zhvillohet në trup mekanizma mbrojtës që quhen antitrupa. Çka do thot kjo? Nëse fëmijët, prandaj nuk mund na me kritikue Suedin, do të mësojmë prej tyre, ose gjithë ato që pilshojnë fëmijët me shkum shkollë, edhe të lënë fëmijët të marrin këtë virus, edhe të zhvillojnë antitrupa, sistem imunitar, që mos të mbartet virusin në shtator të torë. Nuk e dija për përcjell, unë për përcjell që ka po flasë i shkëzat. Ka rrezik, si mundësi potenciale, që ky virus të kthehet, sikur që po kthehet virusi i gripit, që po vdesin ma shumë prej tina, se prej këti virusit, por nuk po foljet në përmjetës sociali, nuk po del kryetari Amerikës me folë për të, edhe të zhvillojnë imunitet fëmijë, si të kanë imunitet, nuk ka mundësi më mbartë virusi. Dhe me tha, ata e krynë me që nuk po pësojnë fëmijë. Por kjo formula unike, nga friga, edhe nga hajde të bëjmë na izolim, do i kushton botës, edhe me përsëritje, do t'i kushton botës me absolutisht nga aspekti psikologjik, financiar, ekonomik, kështu që nuk e di, a kish me pas ramje të njerëzve që i popsojnë, a pak, a ma shumë a ma pak. Kjo nuk jam shumë i meqëm, por e di që edhe në këto vendime të unifikuara ka gabim. Faleminderit shumë e temperat, unë që të cekë më më për para është obligim shtetëror të themi kështu kushtetus, por edhe morale sociale, çdo liderëve që ti bashkoj kokat me të menqura të themi që kam përvojnë më të mallën aspektet të tila në domenet të ndryshme, në këtë fushë u desh që këta virusologet, epidemiologet e tjerë, të më honë që të bashkohen dhe të shqyqojnë më të utje. Për kita zi vetëm e pytje në shekut, shumë falimin dhe reqyshe të e thekseve dhe ajë... Ima ke fjellë të kohin! E bani në shkët me në gjithashtu? Pandej dhe juve, pandej profesor Ramadani, gjithmon një mrekulli, profesor Fadili, po ashtu pandej për mundësi. Falimin dhe reqyshe, unë vetëm dua të ti nënvizoj që fa tha profesor Ramadani, puna e gjitha to që tha lidhen me këtë inteligencën emocionale që ne kemi, dhe më thonë, publikimet mjaftushme edhe nga unë shkencore, si që cek dhe më honë vedjesimi lartë duhet ki dhe më honë që të bërë një ndryshim pas taj vetë regullimi dhe ne edhim gjithë juve që meditani dhe më honë të pothëmani e respekt se është një për intervenimeve me krysore që të rritet inteligenca emocionale si predikator 80% për sukses në jetë dhe në punë. Ne kur nuk do kem lider të denje nëse nuk e kanë një inteligencë emocionale të zhvilluar.
E mira është nga kjo që kjo IQ-ja këtë kem nga nana dhe baba, por kjo inteligjenca emocionale nuk është vonë që të fillohet, do më thonë, sa më herë të fillohet, aq më mirë natyrisht. Dhe thot bëj me vetë djesimin, vetë regullimin natyrisht, vetë motivimin, empatia, ndjeshmëria, shumë më rëndësi dhe natyrisht aftësit shoqërore. Unë edhe njëherë të futem me ketë, liderët tonë që farë bëjnë, do më honë sepse aty ishte edhe, jë ti kritikon... I këna bytë që të liderët, o fa dilti, o e tem, do këna që të jemë zë, apo ata jo një mund. Kjem nërmen, nuk jem veç me tonë, ne kjem, unë e ti edhe shumë tjerë të tjene, botëror, po, absolutisht se unë Akademinë e Shkencave të Leadershipit se kum qelë për liderët qytorë, të ndrejten, po kena mangësi që është edhe ti mjaftë, si në Zukjet, si në Gjermani, si në Amerikë. Pro nëse këta, këtu është edhe paradoksi më i madh që ka bën, shumë kush i aplaudon këta lider që na zemërojnë, dalin për një frikë dhe shpërndajnë natyrisht edhe depresion. Depresioni është një prej sëmundjeve mjaft të vështira, domethënë tek trurore dhe shpirtërore natyrisht. Dhe ne shohim se kur janë ata domethënë të stresuar vetë që i çojnë këto informacione këtu. Tonë do thëmë edhe do bëjë apel që edhe mediat kanë një gabim shumë të madhë bëjnë, sepse nuk bi njerës nga shkenca, nga jo, nga të tjiret, por njerës që përfaqësojnë shoqëri civile të tjera, por nërkrytari, këta dion, aton këton, që fillan kryt njerëzve, me dojnë me pone për televizora. Por më rëndësi është, po ta keta një inteligencë lartë emocionale, këto edhe në për situata krizësh, këto informacione do shkojnë në pjesën e majtë frontal korteksit dhe njerëzit, ai vetë do të njëtë maj vetë besuar, shumë matë vetë besuar do të njën ata që ndjekun, do më thonë populli, dhe ne do jemi në një rjedhë, në një flow, sepse këtu po është problemi si që cekën dytë ata që pytën, edhe ati në shumë i rispegoj, këtu është një problem prej individin në kolektiv natyrisht. Ne jemi si individ edhe pjesë përbërse e kolektivit. Ndaj, për ne vërtë më rëndësi që bëhem të vritën këto inteligencë emocionale së më shumë, unë e jonë të ndrejten, jom optimist që njerës të kam filluar dhe shqiptarë të flasin për leadership, të mësojnë rrëth leadershipit, unë i kam këtu tani të kyqër, më shumë se sa 10 ndoke që jonë të ndi që edhe këto kurset, të nuk do baj marketing për kurset të mija, por që edojnë leadershipit. Sepse shumë kush let për leadershipin, po nuk e di fare se çfarë do të thotë. Ne kur nuk do të kemi lider të mirë pa kompetencat e leadershipit. Ndaj, ku gëshëtojnë shumë mirë, modeli... Me mendoj, më falë që po ndryj, po mendoj, vetë fakti që sot folju në këtë nivel për lider, u kryuë, ose ka filluet, kryuët masa kritike, e ta themi ta një plasën për shqiptar, që lider nuk është ajo që kena lind, po është me mësue. Para 3 dite e lexova një artikull në Facebook, dikush e ka thënë që liderët e mëdhej të botës sot lexojnë 60 libra në vit. 60 libra. Thuhet vetë Bill Gates që lexon një 140 libra. Lider që përdo me tha, është zanat që më të mësohet. Ka për dispozicion dikush, po është 0,01%, kërte leadershipi ose shprehit, se leadershipi ka shprehit e veta, fjallët e veta, më të mësohet. Nëse meditimi mësohet, mësohet edhe leadership. Prandej, unë jam optimist absolutisht, se në qenjën njërzorë është me besu, që edhe... Merët edhe kjo sot që ka ndodhi, 2 orë foljum për lider, pa ndërhyje dhe prapë pa ja rëziku kërku pozitën, por dëshira jonë të kontribuojmë dhe dëshira jonë të kemi diçka ndryshe, e kjo ndryshe flet ato që ka tha i nderuari mësusi tani të shqiptarë, shumë i respektuar për meditim, që ta do të fillojmë me ndrimin brana vete. Nëse ne u marrëm vendimin të ndroj unë, atëre ka mundësie me ndru vetë. Problemi sot i liderave botërorë është do në ndru e krejtë. Që problemi i priftave, hoxhëllarë, është me ndru gjematin, pa ndru.
Shumë goja. Këto që a burë, e kena ndruve, kena ndru vet, kena ndru këzëtriu, ka ndru vet, tani ka kompetent është për me tho, mësoni meditimin, ose une, une këm ndru vet ushimin, edhe jëmë kompetent, ose bile kam një, më, që me tho, një moral, me dalë, publik, me tho, o kura, ushehen një kështu. Problemi liderve sot në botë, që nuk kanë integritet në shkolla, ose shkolla jo shtylla kryesore, që vjasin e nuk mendojnë ashtu. E mos do më bojnë krejtë kundërtet. Vjasin për korupcion e kanë dhenje në korruptumë. E tjera, tjera. Pra ndej, lider të mdhej, lider të mdhej në botë, kanë kundërime të mdhaja, dashnë e fejnë. Meri ka qenë mendje meditatuse, meditative, dashtë është Budë, dashtë është Konfuz, dashtë është Jezus, dashtë është Muhammed. Pastaj ka kena punë me gjeratë të përësimin në tyre, po që jetë sot rezultati. Qdo të qenja njerëzore, që është ato që e kumë përsëri disarë, jemi qenje shpirtërore me përvoj njerëzore. Kjo përvoj njerëzore mund tjetë virus, mund tjetë politike, mund tjetë ushqim. Dhe kjo qenje shpirtërore e është e stërngarkuar me paradigma që nuk për na qojnë për para. Qëllimi sot shumë, ashtu e kumë kuptuon edhe ju që pëndigjoni, edhe ta që bërën pyetje shumë të meqmë, e është që ne të fillojmë me ndruhe. Me ato Einsteini, dhe këmë thonë në një publikim në Facebook, definicioni me qenë budala, po provoj me thonë, Shqip është veprojmë për ditë njësoj e të presëm rezultate tjera. Nuk ka. Nuk mund më të presëm prej njerëzve njerëzve. Edhe ka thonë prapa Einsteini, vedia që ka kriju probleme. Prapë nuk është krejtë e sakështu, po kjo është esenca, nuk mund të zgjedhë problemen me të njëjtin shkallë të vedijes kur i ka krijuar. Atë që po flasëm për meditim, për lider, për trurin e profesor Fadili që ka thjeshtue duke na servue të gatshëm, ne do të bëjmë ndryme, ne nuk guxojmë të heshtum. Edhe prapo e përsëriti nuk po i rrezikojmë kërkuj kur gjë. Jo. Ne po flasëm për individ, për Hasanin o Hysenin, ne po flasëm për dukurit, për fenomene që jemi të shqetësuar, pambarësisht edhe që meditoj, edhe unë, edhe ju, edhe tjerë, jemi të shqetësuar se jetojmë në fushën elektromagnetike ku participojmë prej mëngjesit mbrëmje me ngjarje. Ky internet që na ka mundësuar ka edhe të mirat e veta, edhe të këqijat e veta, do me thonë, informata këtu e mërgjësin, virusi këtu nga tregoj, s'ka kufi, kjo është qendja meditative, nuk është truri jonë brena kokav tona, është truri kolektiv, ego kolektive, vedia kolektive, që është universale, që ne jem të obligu me participue për me ndru për të mirë. Vajza ime, po me epë signale, si e 30 vetë të këmë prit për dreken e vëndshme. Po, faleminderit shumë, Hetem. Edhe njerë vetëm për përseri sa që ka the, ne jemi të hapur të gjithë, Akademia Shkenca të Leadershipit hetemi me të gjitha diturit e tia, por të gjithë edhe ne këtu që të ndihmojmë gjitha tyre që dojnë të behen lider kompetent. Po Nina, herra! Ka dhe ndërë... Tani, unë jo falenderuz, gjitha falenderimet shkojnë të ju, të gjithë që në ndigjut, unë nuk folja ato që ka thë Skënderbeu, këto përgjigje i kisha mesi, unë vishë i aktivizova, për kjo është detyra liderit, të ndigjën sërin e poplit dhe në mes ti të transmitohet ajo. Faleminderit, i të kësit. Faleminderit e të me kemi një... Ari që ka, gjej kurider, të gjitha faleminderime shkot e mësusim jeni ju. Faleminderit. Mirë profesor, shumë respekte. Hetem që ishe me vete, na i ku e temi. Raimonda, ke diçka duke pyetur, po tash e temi që dyor jena këtu, në besoj që do ishte mirë edhe të perfundojmë tani, po unë do jesë
tani për pyetjet, pra, para se ta përfundojmë, majstori na shkoi, po i një jemi të drejtës fush. Fadil, faleminderit edhe një herë. Faleminderit atë mish të kaq. Ne na po do një përshëndet. Ai. Mirë, po, faleminderit Ines. Shumë faleminderit atë me të mira. Po, shumë po, ishte kënaqësi, respekt e pakufit. Faleminderit gjithashtu ishte kënaqësi të kemi ty këtu dhe nuk do jetë herë e fundit. Faleminderit. Mirupafshim. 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 Nuk e di a ka ndonjë pyetje këtu e themi na shkoj se dy orë ben, po unë besoj që ishin disa informata që u munduam sa do pak këtë situatë që nuk është e mirë për asë njerë nga neve ta reflektojmë dhe që qëmë se qëtë mund bëjmë ndryshe me rëndësi është se na u ledhëm ka qashëm nga këta lideret politikë, po është me mëndësi edhe për neve si prind, sepse ne kemi këtë funksion të liderve, ose pambarësisht si gjagjë, ose si gjesh, ose gjyshe, që sa ma shumë të dhom dukuri pozitive natyrisht dhe të qetësojmë njerës në mesin tonë, të shprendojmë dhe më thonë pozitivitet sa të është mundur natyrisht, por edhe t'ju dhe më thonë tash edhe këto ullëzime që e në duke i bërë natyrisht që ti përfilim. Kondo një pytje sa i përket neuroshkencës edhe leadershipit, kompetencat leadershipit, inteligencës emocionale, hetemi na iku tani, do më thonë, ka pjesa kësoj fizikës kvantike, unë e shkoj vetëm dheri të qeliza, kom posho që i kom edhe një dy atre këtu, që meditoni në mësusat meditimit, ka dhe ndë një pytje? A më dhe më vetore, po. Për këtë desha t'ju... 10 minuta do e lomë, sepse 2 orë është bërë. Lutëm, po, a vetore? Për këtë desha t'ju sem, profesor, nëse ka mundësi me grupin e Shqipërisë ose mund të krijohet edhe nga Kosova një grup meditimi në Shqipëri apo një takim me profesore Temin për një takim tjetër në... Me siguri, ne do shkojmë me Temin me... Jo online, po tjetë një takim. Me këso mjetës virtuale me ka premtuar që do bëjmë, do më thonë për popullin tonë, sepse kjo është qëllimi. Dhe me sigurin me tema tonë që të veçanta natyrisht, sot ishëm, si temë kështu një pyrje, po do jemi tonë që të fokusuar në tema të më thonë të veçanta, dhe nuk do shkojnë maraton 2 orësh, po do shkojnë 30 minuta, 1 orë maksimal. Dhe në Shqipëri, unë me sa di, po dhe në Kosovë, vetemi ka ato do të të dhe qendrat medituse me njerës të caktuar, dhe natyrisht që ajë mund t'ju u dhëzoj natyrisht edhe me këtu tjera. Ka ndonjë tjetër pytje? Po. Abetare të lutëm, po. Unë kësha pas qëk medit me qenë se ndoshta shumica prej jush meditoni ose disa janë fillestar. Unë për vete meditimin kam fillu me praktiku që 6 muj. Mirë po, eksperienca prej që kam fillu me meditu, gjenë një shpirtërore ka ndërshu shumë të onë. Po, me qenë se kemi këtu mësus të meditimit, kësha pas qef me dit, unë si fillestare, se sa është e preferushme brenda ditës për me meditu. 20 minuta, 1 orë, apo sa është e preferushme për me meditu. Apo vetëm varët prej gjendjes shpirtërore të individet. Unë kisha më thonë sheku në të market, pasta edhe së kohë, se po të kamë shtu, se që kohë e tjerë që meditojnë ma shumë, po në njëftë aty. Nuk është e rëndësishme kozgjatë e meditimit, sa është e rëndësishme një vendimarje e qartë dhe një disiplinë e dur që në mënirë të vazhdueshme të praktikosh meditim. Do me thamë, gjdo punë e sukseshme është ajo punë e cila bëhet në mënirë të vazhdueshme dhe sistematike. Po e njëjtë avlen edhe për meditimin. Nuk duhet fiksuar që në fillim vetën se duhet të mediton 10 minuta, 5 vjetë apo 20, unë më tepër të dëgjoj se mësuesit ju kanë thënë 20 minuta në mëngjes, 20 minuta në mbrëmje, nuk është kjo fare e rëndësishme në fillim. Ajo që vlen më tepër në fillim është që të sjellësh një vendim dhe të thuash se unë do t'i ushtoj vetës një kohë të caktuar ku do të shijoj qetësinë dhe rrugtimin për në brendin tim. Unë do të marrë kohë që t'i lejoj
që të ndodh meditimi. Se meditimi ne nuk mund ta bëjmë, nuk ke çka të bësh aty, por ne vetëm qetësohemi dhe duke e vëzhguar, observuar frymarrjen tonë, ne thellohemi në brendinë të vetes, në botën tonë të brendshme. Dhe si çdo ushtrim, ashtu edhe meditimi kërkon përkushtim dhe pastaj që nga momenti më vjen shumë mirë abetare që pas ke shijuar rezultatet e meditimit, se në fillim mendja jonë racionale nuk mund ta sqaroj se cilat janë benefitet. Mendja racionale funksionon në tjetër mënyrë e pjesa iracionale në tjetër. Meditimi i takon pjesës iracionale dhe mendja nuk mund më njëherë të sqaroj se çfarë benefitet sjell, por pastaj në kalim të kohës do ta shijon në mënyrë të drejtë për drejtë se ke regulime, ke një rend të ri në shtëpinë tënde të brendshme, edhe ti kënaqesh dhe në fakt nuk ke sqarim se pse ndihesh mirë, pse ndihesh e lehtë, pse ndihesh paqësore, pse nuk të brengosin gjërat të cilat të kanë brengosur më parë. I sigurt jam se kjo të ka ndodhur abetare dhe kjo të vazhdoj edhe më tej të rritet, edhe ti të bëhesh një njeri mrekullueshëm në versionin më të bukur të vetes. Kurrë që të vazhdosh në meditimin, mos u fokuso te atë se sa kohë, nuk luan kohën në fillim rol, vetëm vendimi jot me entuziazëm, me dashuri që të merresh me veten tënde respektivisht me meditimin. Faleminderit sekund, se do kemi edhe mundësi tjera tash pasi që u lidhëm, kështu që edhe një sekuencë ose ku ta dijon që bëhet vetëm edhe rreth meditimit, sepse siç thash edhe nga shkenca neuroleadershipit e din që meditimi natyrisht ka një efekt jashtëzakonisht pozitiv. Nuk e di Sokol, a ke diçka të shtosh në atë që pyetja betarja? A ke diçka të shtosh Sokol, në fal, se s'po të ndëgjon? Meditim? Po të ndëgjon tani, tutëm. A betarja, a kishte një pyetjes dhja ndëgjove? Dhe Sheku edha përgjigjen, po mos ke diçka të shtosh? E ka të ndalur zërin atë mikrofon. Aha, okej. Okay. Duan e kumë qitë. Tani po ndëgjëm, po. Unë vetë meditoj që 7 vjetë, që në kryet e herës, kur profesorët Emra Madani sodhi meditimin në Shqipëri, në Tiranë, dhe kjo teknikë më ka bërë shumë të ndjeshëm dhe më ka ndihmuar shumë gjatë gjithë kohës. Që unë të eci, të dua punën time, të dua shëndetin tim, të dua jetën time, dhe të avancoj pa unë dalur në rritjen time personale dhe profesionale. Po. Faleminderit shumë i nderuar Sokol. Unë besoj që tani jemi bëm një maraton video orësh, vetëm do e bëj një rezume dhe do shkyqemi për sot, sepse keni edhe obligimet e tjera. Ky qëllimi kësaj ligjërate ishte që ne, jo vetëm për liderët politik të institucioneve, po si thash për çdo njeri nga neve, që të mundohem sa ma qëtë të ataj kalojmë këtë krizë, do më thonë që kemi botërore tani. Dhe edhe njëherë dua ta veqoj se ne nuk, do më thonë, nuk në intereson emrat e përvençëm nga politika shqiptare fare dhe nga politika botërore gjithashtu jo përvençëm, por në Akademinë e Shkencave Leadershipit kjo është qëllimi im, do më thonë, dhe misionit të bazuar në, do më thonë, të gjeturat më të reja të shkencës, që të ndihmojmë këtyre njerëzve të behen ma kompetent, sepse edhe njerë po thonë, është një qëllim jashtëzakonisht që për i kushton njerëzimit për arsye sepse lideret jonë shumë pak të përgatitur të behen atë punë për çfarë do më thonë jonë emërtuar të behen. Ne kemi, për shembull, në për korporata, se na futëm shumë lideres të politikës, po nuk është puna ma mirë fare, dikun 70% në për korporata njerëzit janë jashtëzakonisht jo të kënaqshëm dhe të gjitha këto janë për arsye të liderëve, do më thonë, pa kompetenca të leadershipit. Ne kemi filluar edhe kurse të ndryshme, të rëgum në fillim, do më thonë, të avancuar akademike, ku ta dion, po kemi edhe kurse të shkurtëra, kemi filluar në gjuhën shqipe që një kohë dhe jam shumë i lumtur, disa nga kolegët janë këtu tani dhe
ne do fillojmë, ne nuk ne jo, kemi filluar, por ne do vazhdojmë natyrisht që të përhapëm edhe më shumë që t'ju ndihmojmë njerëzve të bëhen lider të denjë, sepse gjitha këto kompetenca mund të mësohen. Dhe ai do bëhet edhe të pyetja shejkut që foli, do mohon bëhet një transformim i vetes, tuaj sepse ne kur nuk dim diçka që ekziston, është e pamundshme që domethën të kërkojmë ta mësojmë. Kështu që ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrjen dhe për durimin. Ju dëshiroj juve dhe familjeve tuaja gjithë të mirat dhe do lajmërohemi me të gjitha aktivitetet tona natyrisht edhe me këto ligjëratat ku pas kohë kemi dhënë të ndryshme për të vetmin qëllim që të ndihmojmë edhe popullit tonë, jo vetëm akademikëve, jo vetëm gjermanofolsve, anglofolsve që janë të ligjëru që 22 vite, por edhe shqiptarët kanë nevojë dhe kjo teknologji, faleminderit, po na ndihmon këtë. Dhe ne nuk do ndalemi. Prandaj, të gjithën të mirë se ardhur edhe nga politikë bereset, politikë bersit, ne kemi edhe programet të ndryshme për ta, ku një me një, do më thonë, i kemi përmi 20 profesor në tërë botën, do më thonë të shkipum, që bëjmë edhe ligjërata akademike, por edhe bëjmë trajnime dhe bëjmë natyrisht edhe këshillime. Ne dim që liderët posaçërisht politik, por edhe ata të biznesit që kanë pozita kyçe, domethënë duhet të jenë anonim, na këtë e respektojmë. Për atë edhe sot në këtë ligjëratën disa herë kam shkruar sepse është më rëndësi për neve kjo pjesa private të mbrohet. Ju faleminderit shumë, gjithë mirat ju uroj, juve familjet tuaja. Faleminderit. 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 Faleminderit shumë. Shumë për sa. Respekt. Ishte kënaqësi. Faleminderit.